nuk zgjedhim asnjë. Opa, ja filluam zonja Zotin, siç e keni zakon, debati këtu fillon shumë herë se sa që jemi live. Mi mbrëma të gjithë dhe sot është e mërkurë data... Ta është data sot, më data 10. 10, se nesë është 11. Data 10, që është për vjetori vdekjes së Verhoxhës nesër. Zërbe, po, nesër i bje? Po, po duhet bëgë, o mash tani, 30 sekonda duhet me thonë diçka për liderin shpirtëror, gjithë. Se kemi, se kishim parashikuar të. Ne kemi gjendur pasi ai... Ne kemi gjallë faktikisht. U them të kalojmë që kush në i lajmë. Ne kemi gjallë në verë, në kështu që. Të kalojmë se a punë është do vit, nuk është a i dorin gjallë dhe hajta të flasit. Është i gjallë. E më veri gjallë? Fryma ti. Kujdes. Gjizmi. Po flasim për gjizmi. E më veri është institucion, është filozofi. E përna bje gjithë skema, dhe. Po i lëmë të që këshim përgatitur, merëm në më E, si që kuptoni, ky lej emisioni, në fakt është i lej podcasti që bëhet në ekran, këtu dhe më cëneja, si shdo të mërkur, ju tash me keni tradit, që të më gjeni këtu me 4 miqtë e mi, 2 kulturalisht majtas, 2 kulturalisht djathas, si që shikoni Shpend Gashi, pedagog, i shkencave politike, dhe një i apasionuar i mafi geopolitikës, e jep gjithashtu lënd këtë geopolitikën, është në kratë Gupit, Gupi miku i tij i vjetër, gjithashtu kulturalisht djathash, por që Gupi, ndryshe nga Gashi, i cili është më pranë, po themi, partisë tradicionale të rithemelimit, Gupi ka zgjedhur të paktën këto momente, nuk e di se deri kur, do e marrni vesh, sepse njerëzit janë dinamikë të ndryshojnë, që të jetë më afër partisë demokratike të vulës, le ta themi. Me zotin Basha. Bashës... Me zotin Basha. Bile Gupi, me që kemi mikë të emisionit, ka filluar një podcast bashku me Ermal Peçin, njërë një avë me Lul Bashën, që e bërinë ambjete ndryshme, apo jo, Gupi. Suksese. Faleminderit. Ndërkohë që kulturalisht majtas kemi kulla, si që kuptove, Flogert Muçëm, i cili është një gazetari vjetër për nga përvoja dhe pse është djalë i ri, ka një portal që quhet lexo.al. E kam lexuar. E ke lexuar dhe është specialist komunikimi, një njeri i cili ka marrë pjesë në disa fushata elektorale, disa liderëve, sidomos jashtë territorit të Shqipërisë. Kam parasysh këtu Malnezi, më së shumti apo jo, Flogert. Ndërkohë Sebastian Zonja është një tjetër kulturalisht majtas, i cili është më pranë vetvendosjes. Në Kosovë, nuk është kosovar, është një gazetar plus e quaj unë, që ka një pasion të madh shumë për gjithçka që ka të bëjë me geopolitikën dhe është i updetuar në çdo moment me gjithçka që ndodh në planet. Pas kemi shumë gjëra të bashkë. Po, kështu që kemi një tryezë shumë elitare, pedagog, gazetar me vlerë, të lexuar dhe sonte më bëhet shumë qefi që të kam ty, miku im i vjetër, kulla që kemi 20 e ca vjet që bashkëpunojmë, që nga gazetarë shqiptare, i kaluam 25 vjetë. Dhe shqyqy që jemi akoma gjallë, se me gjithë kancera i di për dalë, mund të ishim darë, për mendoj sa njerës ka një nga kjo botë që i kemë pasur miqë. Edhe me këto luftra. Edhe me këto luftra, pa, edhe me luftra dhe këtu s'kan arritur, kur të arrim, kemi tunelet e enverit, me qëra fjara. Enver, në qashtë e enverit që së nga shikon, jam duke folu për ty ku je. Ja ku je. Ja vlen të apërkujtosh? Erdi koha e veprave tua. Që që kjo është një podcast e televiziv, po që edhe po të ishte në radio, do ishte i ta gjë, kula, thjesht duhet të të lajmëroj, se ti e njëri serios shumë, duhet të them që tani ti këtu mund të rishin bështetur, për këne bëtë të kosh fjallën në shdo moment, mund të lëshosh shumë i batut dhe pasaj të rikesh, mund të mbash një fjallim të gjatë, si të virasi, këshu që këtu si jemi të zonë lirë, jemi të scrolling. Tu jemi më të lirë se zonë lirë. Jemi më të lirë se zonë lirë, është e vërtet. Kështu që ledjo që kemi mbi kokatona si gjithmonë dhe çuna do na ndihmojnë tani që të fillojmë më një herë disa minuta të para kulla. Mbase ty s'ti intereson, por ne na intereson shumë, po me siguri dhe ty t'intereson. Dhe shohim se kush ka dalë parë në YouTube nga emisionet e Darkës. Ne kemi zgjedhur të bëjmë emisionet të bëjmë një kështu një matës audiencë duke parë YouTube-in, është fare e thjeshtë. Median e medias. Median e medias, të shohim si ka procesuar si është rezultati i emisioneve të tenjitës që kaloi. Sigurisht ka futur dhe emisionin tim të premten, do fuste dhe emisionet tjera, po të kishte të premte vërdall. E marr vetëm emisione që merren me aktualitetin politik. Prime time. Dhe prime time gjithmonë, jo gjërat e tjera. Ledio e ka gati ti shohim dhe të komentojmë disa minuta. Së bashku jep Ledio, të shikojmë një herë si kanë dalë rezultatet e javës që kaloi, e të njëjtës që kaloi në prime time sipas YouTube-it. Shifrat e YouTube-it. K. K jam mi. Rakipin 125.000 të zonë e lirë, 125.000 njerës kam parë dhe rakipin këtë të ejnëte. Mund të isha unë i pari, po duke qenë se nga njeri modes nga natyra, kam lënë yllin të pari, sigurisht. Respekt e moshës. Po, jo, nuk ka lidhje e moshën, po rende alfabetik. Janë vetë modes, jo, s'ka lidhje asë me atë. E treta është top story, Duma.
me 53.000 njerëz që e kam parë, nga India deri te Mërkurën që është deri sot që është bërë matja akulla. Pastaj kemi të katërtin është rritur Reni Vasili. Rritur Reni Vasili te 24 me Open, është 50.000 njerëz që kanë parë Reni Vasilin nga e India në mbrëmje deri sot që është bërë matja në YouTube. Pastaj kemi Fevzon të opinioni me 49.000 njerëz. Pastaj kemi Zhehin të 360 grad me 38.000 njerëz, kemi Elën të Now, Elën Now të Euronews me 31.000 njerëz, kemi Chimpeka Live me 29.000 njerëz, kemi 3D Dudushi me 11.000 njerëz që kam parë dhe Frontline Karapanchon tek Report TV me 7.000 njerëz. Ky është rezultati i të njëjtës së kaluar zonja zotri dhe i të premte sigurisht. Në këtë listë kemi bërë ne kushdo që ka dyshime mund të futet dhe mund të numëroj, po kujdes, matjet kanë mbaruar të Mërkurën në drekë. Kështu që mos u ngadaroni, gjithçka që ndodh nga e Mërkura në drekë deri tani nuk është në përgjegjësi jon. Sepse ky emision është live si shikoni. Sot në drekë. Sot në drekë. Sa sot është e Mërkurë, po. Dhe sot është data, se kjo duhet për të thënë këtë gjë, data është 10 prill 2024. Ora 9:09 minuta. Ora 9 që jemi live. Ora 9:09 minuta që jemi live. Para se të fillojmë të flasim për çështjet e aktualitetit me Kullën dhe me miqtë e mi, GGMZ, siç e quajmë në shkurt, Gashi Gupi, Muça Zonja. Dy fjalë, ose më mirë, para se themi dy fjalë, le të shikojmë tre imazhe, tre video të shkurtra fare që Ledi ka gati nga tre emisionet e para. Jepi Ledi. Për qefin ton, relax, relax. Ja shikojnë. Nga dhe filloj, Ledi, nuk e di. Rrugën e kanë coptuar, kanë marrë drejtorie trotuarit të rrugës, drejtorie dritës së rrugës, drejtorie pastrimit të rrugës, drejtorie gjelbërimit të rrugës. Pastaj ka drejtorie të parkimit të rrugës. Se drejtoria parkimit merret me parkingje. Parkingjet në rrugë, në vizon, i shënon, edhe parkingjet publike që ka bashkia. Rrugën ndriçimin e bën dikush tjetër. Më shkruan njëri, dërgo kamerat. Çka tani them? Do t'i dërgoj ky djali. Do të lexojun ty tani. Endri Meksi se ky është që ka kamerat. Shiko çfarë ka bashkia. Shiko çfarë organizmi ka, se bashkia janë. Shkruan njëri. Studio s'kemë vetëm. Shiko tani. Ne këto kemi. I dërgon ai. Është tjetër poshtë. Po që se ne do vim ke punëtorë. Zyra paralel. Jetë drejtori. Do mja është drejtori tjetër. Endri Meksi është drejtori tjetër. Dhe po të shohësh se çfarë bën bashkia e Tiranës, thot do jap tok truaj që kam në pronësi që të marr zyra. Pra ka ndërmend edhe tash tokën organikën sepse vetëm investon. Çfarë kemi tjetër se jemi? Ti ke drejtori e përgjithshme pastrimit dhe gjelbërimit. E kemi. Ke edhe një agjenci të parqeve të rekuracionit, se gjelbërimi dhe parqet janë dy gjëra të ndryshme. Erdogani është dehur dhe i ka konsumuar të gjitha elementet për të vazhduar. Pragmatizmi i Erdoganit është djegur si kartë, sepse erin pushtet për shembull duke bashkëpunuar me gylenistët, ndërkohë që tani gylenistët janë njerëzit armiqtë të shtetit. Erdhi në pushtet duke bashkëpunuar me kurdët, ndërkohë që Ankaraja humbi për shkak 1 milion votave kurdë kundër AKP-s këtë herë. Para 5 vitesh Erdogani ka humbë gjitha këto bashki dhe fitoi prapë zgjedhjet. Nëse Kremi do të kishte qenë kandidat për president para një viti, kur kryetari i partisë doli kandidat kundër Erdoganit, ndoshta ne do të kishim pasur rotacionin që nuk ndodhi. Dhe ti si qytetar, nëse është ky një sistem si qytetar, bashki, ti duhet të mbështetesh mua dhe thua kryetar kështu vazhdo. Reformo bashkinë dhe mos i e mbrojtë asnjë njeriu se këtë sistem ke votuar. Ky standard i kësaj dosjes 5D. Ky standard është i standard i gjithë bashkisë, po them apo është ose sa ka ZV-n në bashki ky? Ta thash. Ta thash, po bëhet fjalë për 1%. Por fakti që un ka marrë seriozisht dhe këtë 1%, s'u mund të thosha gjithë sot ogrida tash për çfarë për 1% të 1000 punëve që bën, un kërkova ndjes, u distancova nga çdo ndërhyrje përkundrazi. Kemë dhënë gjithë materialet drejtësisë. Kanë filluar të bëjnë dyshime. Por nëse fajësia atyre provohet në gjykatë, prapë çfarë keni, çfarë përgjegjësi keni ju? Keni një përgjegjësi morale për këtë? Nëse shkoj gjykata provon fajësinë e secilit. Po pra, këto ishin tre nga tre scrolle të shkurtra nga tre emisione që kanë dalë. Ndërkohë që kanë dalë të parat këtë javë që sapo kaloi prime time të Entes dhe Premtia. Plasë edhe një listë në ekran Ledio dhe Lera atje tani që do komentojmë në disa minuta, do flloj me Kullën. Kulla, cila është përshtypja jote parë kur shikon këtë listë? Nuk dua të të lodh fare, jep një mendim si qytetar, jo si pjesëmarrës, se ti je pjesëmarrës në këtë sukses, le të themi, të zonës lirë, siç ka dhe suksesi i Rakipit me Bushatin, me Sejaminin, me grupin që kishte atje, ë. Shoh që njerëzit janë më të tërhequr të ndjekin emisionet e televizionit, cilat janë më pak të angazhuar ose më mirë të njanshëm politikisht. Pra, njerëzit preferojnë të shkojnë atje ku kanë më info më të drejtë për drejtë dhe më korrekte, pavarësisht temës. Po kjo si duket kulla që Yldra Akipi dhe Zonë e Lirë kanë trajtuar komplet fabula ndryshme, pra Akipi
është rimar me të njëjtën fabul që u mor edhe një javë më parë, duke se është era 2-3 sa e ka të hënë edhe të njëjtën emisionin. Me fabulën e Rion Velis, me këta 50 me drejtorët e famshëm që janë në burg tani. Ndërkohë që ne jemi marrë me gjeopolitik totalisht, ti dhe gjinishi bashkë me mua, ne merreshim me gjeopolitik, atje flisnim për... Po janë të njëjtët njerëz, pra që nuk duan, shiko, ka një pjesë... Jo. Pyetja ime është diku tjetër. Këta shqiptarë, pra që kanë parë më shumë Rakipin, mua dhe pastaj do kalojmë vetë tek numri 3 që është Duma tek te topi që ishte vetë Rion Veliaj. Pyetja ime është si ka mundësi që Rion Veliaj në këtë situatë del pas 8 ditësh, njeriu që po akuzohet kaq shumë tani në këto momente, ëh, për korrupsion me drejtorët, dhe prap nuk arrin dot të marrin më shumë vëmendje se sa gjeopolitika që e marrë ne, që s'ka lidhje fare me një famë me Shqipërinë, e marrë me rusët, me Izraelin, me këto. Dhe me ndërkohë kanë parë, se thuash, akuzat për Veliajin te ylli, dhe nuk kanë parë vetë Veliajin, ose kanë parë shumë pak. Po ta thash. Këtë si ishte dot. Nuk duan më propagandë as nga njëra, as nga tjetra. Duan informacion të lirë. Kjo edhe po të flasim për futbollin, një natë. Po. Duan njerëz, duan gjë që se dëgjojnë diku tjetër. Ti e shikon kështu. Po. Një sekond. E shet e liria e atyre e emisionit, pra, janë të lirë të thonë çfarë duan. A ti thua te mënyra se si trajtohet çështja? Po, e shet e liria. Pra, më shumë se fabula në vetvete, thua ti është mënyra se si çdo fabul ka mënyrën se si thotë çfarë thotë. Pra, ti thua gjëra të cilat nuk janë në kontekstin e informacionit përgjithshëm apo të propagandës së momentit, atëherë ti ndiqesh. E kuptova. Një sekond. Sebastian te flet. Është kur çohet dashëri në parlament e shef populli, se dashëri ka gjuhën. Uleni pak zërin e boks atje se dashëri ka gjuhën që populli pëlqen të dëgjojë. Nëse është populli shef një deputet që e kanë shkruajtur fjalimin dhe merr lezo aty, kupton thotë hiqje se s'kam nevojë të dëgjoj. E kuptova. Një gjë është si e mendon? Ka interes për gjeopolitik, interes gjer, situata është ndërlikuar, ne nuk kemi Arif Ulci ka pas një shprehje, nëse do të shohësh thoshte letër lakmusin apo letër Shqipërinë. Jemi një lloj kufiri midis lindjes dhe perëndimit dhe këtu ne i ndjejm shpejt të gjitha. Ti prisat kishte kaq shumë interes më bu. Sa i përket në një vend si ky, në një vend të vogël si ky për gjërat që ndodhin shumë larg Shqipërisë. Sigurisht. Se këtu po ecën shumë Izraeli, po ecën Gaza llaktar. Ne kemi problemin gjithmonë zhvillimin në lindjen. Që kjo është fakti që ne nuk kemi dhënë vëmendje me një tendencë që ne jemi perëndimë, kjo na ka çuar. Çka ka ndodhur? Na dolën ekran. Nuk u dëgjua kulla fare. Ledio, është dëgjuar kulla? Ja, një sekund. A Ledio? Bo, më ka dalë djali i kësaj i audio, sa më ka dalë për balë. Po s'ka që le dalë, problemi ishtë se zdoni nga ana tjetër. Opa, op, kra, wasa, bëja këtë për këto vdes në ekran. Me pak shumë kundjes dëgjuar. Mos, do të përsërisim prapë? Do të përsërisim prapë kullën e dio? Ç'na gjeli. Jo, nuk është nevojshme. Do thonë diçka po. Si se rregulluam mirë këto probleme teknike, mos si kam. Justin gojrat e ligra që thoni kanë me regjistrim. Po. Ja, jemi live. Kjo është jemi live. Po pse thonë që jemi me regjistrim? Po ças shqiptarët çan nuk thonë? Mos o bur. Jo, nuk e thot njerëj për mua se din shumë mirë që un bëj vetëm emisione live vlla, ka lidhje. Se pas jam mbyllë. Ka interes shtuar, ishte skem. Pra për ty, si 5D-ja vlla, dosja 5D. Dakor, që po që ka plas tani edhe pse po trajtojnë shumë pak televizione, ha? E trajton vetëm, më CN-ja, Rakipi është futur rënd, bashkë me njerëz që ka atje rënd, po merret bam. Dhe sigurisht trajtoi edhe Çimpeka. E trajtoi Çimpeka më duket apo ishte të hënën Çimpeka, ose më mend, të ndën Çimpeka ç'a kishte problem. Ja ta shohim. Nëse varja. Ecim dy gjëra pra. Jo, pa, apo ti thua mënyra si si bëhet ecim, nuk ka lidhje fa. Po them ti. Pa po le dio. Ka problem me zotin Zonja. Vazhdimi një kështu. Mos, vazhdoj pak Gonçani. Apo Flogjer. Se do vej ku mua bëndet ju nuk e di. Unë s'është më prishet shumë puna ore, se mua së plasu vdes po do defekte live. Po gjunaf se nuk rregullojnë për para më bure, kupton, është skandal kjo histori. Tani, më the, diçka unë mendoj që ka të bëjë, siç e kam thënë herën e kaluar, trajtimi. Perspektiva dhe mënyra si ndërtohet narrativa për temën. Zoti Kulla, se kemi këtu sot, është shumë korrekt. Pa në mënyrën se si trajton faktet, gjithashtu dhe zoti Gjinishi, dhe mendoj që kjo është arsyeja të renditja. Pa do më thënë, është ka të bëjë dhe faktet i trajton në mënyrë spekulative, apo i trajton në mënyrë racionale. Sepse ka dhe nga ata analisti, i trajton në mënyrë të tjilë që thjeshtë ta bëjnë temën kureshtare, po nuk i intereson raporti me të vërtetën. Një sekond pa, ata ka, ora pa, po, edhe ata tani kapin të mersi shumë këmbë. Pritë ta them se, për shembull, tek të pa ekspozuarit kemi të bëjmë vetë me një temë e cila trajtohet shumë pak.
Dhe këtu trajtohet gati me detet e tjera. Po, po, normalisht. Dhe gjithashtu mos harrojmë se personat e ftuar për shembull zonja Xhama është një nga gazetarët e cila ka nxjerrë dhe të tjera akte ose të tjera dokumentat në lidhje me korrupsionin në bashki ose të paktën me dyshime për korrupsion, se s'mund ta themi derisa dalë një vendim i formës prerë. Te zona Lir normalisht është tema gjeopolitike, është tema mjaft që ka mjaft interes nga publiku. Harrova të them që Gupi është avokat, avokat dhe pedagog. Faleminderit. Pse harrova ta them këtu? Mund ta më e the tash. I mori më të bashëm. Ai shikon? Ha, a gupi. Dhe unë e them që gjëja kryesore ka të bëjë me narrativën dhe mënyrën si trajtohet tema. Pra, e trajtohet në mënyrë të drejtë faktin, në mënyrë racionale apo thjesht për të fituar disa kë, siç bëjnë pjesa më e madhe e emisioneve. Emisioni jote bën këtë diferencë, jo se jeti këtu, jo se kemi në konflikt interesi. Nuk abuzoj me tipin. As pak. Gash, unë mendoj pjesën tjetër që edhe mënyra se si trajtohet, pra, tek emisioni i cili ka dalë parë, merit e mirëqen që aty ka korrupsion edhe është implikuar drejt për drejt kryetari bashkisë. Dhe kjo zgjon interes. Pra duan shikojnë argumentet se ku do kapet kryetari bashkisë. Dhe kjo pastaj korespondon po prap me disbalancën që kanë në shikueshmëri kur vetë kryetari bashkisë është në një emision. Pra sish përkonti gasht. Është ajo që thot zoti Kulla, pra ky do vi për të mbrojtur. Zoti Erjon Velie. Pra njerëzit u atit duan më shumë. Pa, din, të dëgjonat sulmin se sa mbrojtjen. Kush? Absolutisht po. Sepse e din që merret në mënyrë a priori fakti që kur një kryetar bashkie i cili po glon prej 8 ditësh që është i zhytur në korrupsion, do vej atje jo për të thënë të vërtetë apo gjysmën të vërtetë apo çerek të vërtetë, por do shkoj vetëm në mbrojtje. Absolutisht mbrojtja e zotit Velia edhe si u duk tek scrollingu jon, ishte me një lloj arrogance që ne duhet ta falenderojmë që po reformoi bashkia. Domethënë kjo është ajo që ndan totalisht njerëzit që e ndjekin. Qartë. Atëherë, pastaj te zona lirë është ajo që thotë edhe Sebastiani që ka një interes shumë të madh për gjeopolitikën sepse ne jemi shtet shumë i vogël edhe gjithmonë mbrojtjen tonë për plasjen e titanëve e presim nga më të mëdhenjt. Dhe një nga më të mëdhenjt që neve kemi në krahun tonë dhe kemi pas krave Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra neve interesojmë si është Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me rajonin e lindjes mesme dhe si mund të afektoj këtu. Kemi të vjetër këtë, ditë në kemi së tonë në. Ne dhe kina mo do jemi sa gjysh me bërë. Jo, ne në kone kinës të oshem edhe atë shprejnë tjetër, që ti e di më mirë se zaunë. Të oshem miqtë Kosovarë dhe vlezërit kines. Po, ajo është këtë gjë, po të nga pikpame e masis, po ne dhe kina mo do jemi sa gjysh. Rovsh gash, flo, flo. Tani, Çan, që ti jemi të ndershëm, du të kemi parasysh diçka që vetëm ndershëm nuk duam të jemi të lutem. Jo, unë dua të jem vetë. Jam i dakord atë. Okej, ma lër mua këtë taksirat. Jep. Disa televizione aty ndiqen shumë on air, ndiqen shumë live në TV. Po. Nuk duhet të harrojmë këtë. Pra, nëse unë shoh zonën e lirë tek ABC News live të premtën dark, unë nuk hyj ta shoh edhe një herë në YouTube, apo jo? Se jepet live emisioni im. Jepet në TV, mo. Në të kutia, të televizori. A, në TV, po, më dhe? Po, pra, po flisën ti për TV, në për rrjetet sociale? Po, flasë për rrjetet sociale, pra, po, dua të them që në qofë se Blendi Fevziu ka marrë 29.000 ndjekës në rrjetet sociale, nuk e ka ndjekur në gjithë Republikën e Shqipërisë 29.000 njerëz. Mund ta kenë ndjekur. Po vrasin në YouTube tani, pse ju futa kësaj bisede? Ju futa kësaj bisede. Ky është kjo, këto janë vënë vetëm për YouTube-it pra. Eksakt, pra eksakt, po është mund të jetë miliona njerëz që nuk e dim. Po pra po, është për ta thënë sepse po shoh nga miqtë e mi që po trajtohet sikur të gjithë kanë shkuar dhe kanë ndjekur Ylli Rakipi në YouTube dhe pika e referencës që informohen dhe dëgjojnë shqiptarët është vetëm YouTube i Ylli Rakipit, fjala vjen. Jo. Ne gjuam mbi fakt. Dakor. Te mua pra. O zotëria, ka që dhe i se 5 këmë, ola. Po pra, po unë po them, që një arsye... Pjesme kjo më kjo është YouTube i po... Kjo një argument, po e di, unë e di shumë mirë se përshë. Po pëse më dole dhe kjo makë se nuk e kuptoj fare, pra, se të kemë rakë se shtë kanë të njerëzit. Jo, më jo, s'ka më... Së më kanë të njërëzit. Ora, njerëzit e zonë, ma audienza YouTube, thotë më... Së më kanë të njërëzit, po më lërë të marroj argumentin. Së më kanë të njërëzit fare, se ndikohem nga njerëzit unë. Ma thuje për profesorin, se nuk barit o zonë. Unë duhet të them që... Që të thuash? Ajo që shohim këtu, është pasqyrimi YouTube-it, por që të jemi qartë për njerëzit, nuk është matja audiencës në TV, se ngatrohen njerëzit. Po pse budallëja njerëzit? Jo, po ka që ngatrohen. Po ka që janë, duan. Kur atje shkruhet lart audienca YouTube. Tani. S'ka lidhje me televizionet, po kjo. Pse është kjo rënditje? Pse sua tjetër më vlat, që thashë unë ratën e kaluar. Ne jemi detyruar të marrim audiencën e YouTube-it, sepse nuk ka asnjë matës tjetër. S'ka matës tjetër më vlat. Po të kishim matës ne.
real, që ta pranonin gjithë aktorët. Te kjo që thotë Flogeri, çdo kush mund ta pretendojë që unë shikojmë edhe në YouTube, po mund të shikojmë edhe në live në televizor. Po le të pretendojnë çfarë duan, mëdha, ne kemi marrë të pjesëm. Po pra, këtë duat, këtë duat. Nuk e kuptova pse e fute këtë gjithë sot. Tu s'ka asnjë lloj kështu. Jo, dyshimi, fare. Dua, po dua ta sqaroj se është e nevojshme për të sqaruar pra. Është nevojshme. Flogert, ka edhe një element, Flogert. Unë e shoh kur bëjmë emisionin me Çanin. Dhe unë i them Çanit, nesër mëngjes se sa do shkojë ky. I them, ky emision do shkojë shumë. Se për shembull natën kur mbarojmë emisionin natën, ja është diaspora që shë shumë, dhe ata e shohin vetëm YouTube. Po. Që do të thotë Amerikë, Gjermani, Itali, Greqi, Kanada, kudo që janë nga Kosova etj, ata e shohin vetëm YouTube. Pra konsumi i atij që shef kanalin është këtu. Po këtu kur themi te qytetet, e kupton se nuk është se shkon nëpër fshatra edhe ka kush mendje më të parë, për shembull, isha para ca ditësh unë Leskovik Korçë Kolonj, se do rrit shofi kush televizor se kanë dhallë edhe probleme të tjera njerëzit. Kurse elementi YouTube fut pra atë shikusin i cili të ndjek për shkak të temës, për shkak të mënyrës se si e i lirë e tjerë. Tash një njeri që jeton në Gjermani, ku jeton vllai im dhe motra ime për shkak, ata nuk se janë prirur të jenë tifoz të njërës parti politike ose tjetës parti politike. Asi intereson fare. Ata shojnë cila temë vëllat të rejqë, kupton? Edhe mënyrën se si e trajton. E para, kjo që nuk është matje të vëjë, është matje YouTube-i. E dyta... Si ka muzit, pse është ka qileseshë? E dyta... Po kush e hodhi këta, se nuk e diskuton njëri? Po mi më, unë do t'i them gjitha arsyet, më. Tani, dio tani, se u vërtet jam tolerant, po aman, po filloj gërnja ime. Mund të më thuash më ke folur, ba, kushtu ankua. Trego Flogert. Nuk e sem burimin qa. Trego Flogert. As para gjotimit. Më thua inicialet, Flogert, kush është tipi që se ka kuptuar, kire po mere me YouTube-in. As kush. Dhe të ka thënë, që është kjo histori që bënë ju atje? Se në fakt, kjo nuk është matë televizion. Jo, nuk është matë televizion. Po, kush është tipi ta ka? Mos ka thënë ç'na bëre Flogeri, ç'na bëre. Ç'na bëre Flogeri, ç'na bëre. Un po ju bie, un po ju bie. Hale dio. Uno. Po e tham pra. Po çfarë halli ka Flogeri valla se s'po e kuptoj. Më lini. Jo, më të lan, po s'na the as gjë më shumë se kaq. Po më lini, keni ngecë tu, unë do të vazhdoj. O gulla, aman t'i gjitho që tani se këtu do të kapë në fjanën sot. Po. Qa të vazhdoj shtimë, o dha? Ore, ma thonjë fillim, o dha, pas e elaborojmë. Po pra. Cili është lajmi, o dha? Lajmi është ky, që këta, kjo rënditje këtu, ka një problem. Dhe problemi është që këto kanale... Ka problem rënditja? Po jo, mërë, se rënditjen e kam bërë unë me ledi, unë si pas kam, nuk po them për gjëndë që kam bërë vetë. Shpre u sakë, dha, që të më thënë ka problem rënditja? Po për mëllër të them. Ka i problem që këta gjigandet e mdhej, mediat e mdha, që kanë nga 2 milione gjysë subskriptorë. Që është Klani dhe Topi. Po. Janë shumë poshtë. Pavarësisht, po pra. Ata janë poshtë fare. Janë poshtë fare. Njerëzit të flotë reflektojnë tani. Ne i kanë dhënë inflacioni mesazh. Sepse janë mashtruar deri tani. Po. Jo, po ju shikoni me jo, jo, e vërteta kanë ndryshuar zotrin. Ja se kanë ndjekin shqiptarët në YouTube. Po, jo dhe ti po i bën derse, po i ballafaqon me të vërtetë. Unë jam njëri Flogert, ka unë jam njëri transparent. Flogert ka një element tjetër. Po i bën Flogert. Silvio Berlusconi. Mos i lir, mos. Ishte edhe pronari i televizionit më të mëdhaja. Por e kuptoj që forca e tij ra sepse televizioni nuk ndiqet më, se nëpërmjet rrjeteve sociale dhe internetit ka ndryshuar natyra e informacionit. Po pra po, tani kjo është e vërteta. Kur e kuptoi Berlusconi që ishte edhe pronari, ishte ai që harxhonte miliardët. Tani un po them. Ne çfarë duhet të kuptojmë? Pavarësisht të gjithë këtyre, pavarësisht çfarë pretendohet, pavarësisht telemetriksave që i paguajnë televizionet, po pra po them atë që po themi të njëjtën gjë o çan, po s'po nuk do ta kuptosh, nuk kuptoj. Pavarësisht gjithë këtyre, ajo që ka ndodhur është që sot që flasim, fokusimi i njerëzve është në YouTube dhe televizionet e mëdha që pretendojnë që ndiqen aq shumë on air, në televizor, rezulton, se të leta mbarosh, që në kanalet kur kanë nga 3 milion subscribe, marrin 50.000 ndjekës, pra dalin dy herë në ren, sepse i nxjerr YouTube-i, i nxjerr bluff. Se sa interes kanë për të? Tani, në fakt, unë po thoja atë që po thua dhe ti, po u ndërpre, pra... Pra ti këtë të fundi që ma the tani, po të ma kështë thënë fillim, unë i zhjë nuk të thoshe asgjë. Ka një rend ajo gjëja më për... Jo, ti si ka sa nuk të falet kjo, shkëm, gashit grupit, i afarë të janë pedagogë, vlatë e zduan të jenë gazetar. Televizionet bëjnë mështimi. Po ti vlatë, mi apësh një lajmin, pas të me aleborosh, lere tani. Ta them dhe i herë, jo fare. Televizionet mashtrojnë. Kemi kohë më çfarë? O Orian Çani. O Flogeri sekond, se O Flogeri sekond. Nuk kemi kohë vërtet tani të shumë, më tha apo. Po më 30 sekonda ta përmbledh. Televizionet
mashtrojnë. Unë që bëj gjasme si i preku. Televizionet mashtrojnë, thonë që kemi ne kemi audiencë të jashtëzakonshme në TV. Po mashtrimi pa parash, po. Ne kemi gjetur, ne pa modesti e them, scroll. Tu scrollingu? A gjetur një element test, jashtëzakonshëm që i kanë dhier bluff. Bravo, ky është lakmus. Duke thënë, ja ku i keni YouTube-in, i keni bërë 3 milion subscribe dhe merrni 50.000. Ne me 25.000 marrim 125.000. Po jo të dari dorën e kanë, nuk duhet të jeni një sekond. Shtroj dorën. Shtroj dorën, shtroj. Shikon sa ke shtroj dorën, bravo. Ja, ky është. Unë kam një shembull, nuk do t'jap detajet. E për ta mbytur kurrë, tani të kalojmë në çështjet tona. Po a jam i qartë tani? Tani je i madh. Kam një shembull në fillim. Kam një shembull në një qartë fillim. Një web TV. Ti di që jam shtatanik, ma thua fillim. Si mund pretendosh që unë ndjes kulla? Si mund pretendosh që me gjën që unë merrem gjithë javën me Ledion? Thash ky po ja fut vetes, diçka i ka ndodhur. Kam, kur ja fut vetes nuk vi. Kam një shembull do ta them pastaj se kush është një web TV në një qark i ka mbyllur televizionet lokale ato të qarkut që ka qenë historik. Ka shëndet jo. Audienca është vetëm me internet. Pra bën diçka produksion të tjerë, i ka mbyllur gjithë. Kjo është ardhmja. Eksakt. Kjo tregon që platforma, kjo është ardhmja domethënë, duhet të përshtatesh me të ardhmen. Kështu që jemi shumë të kënaqur, vëlla, unë për veten jam i kënaqur. E para jemi kënaqur këtu njerëz sepse kënaqem shumë është mesjavë dhe unë këtu çlirohem shumë vëlla, sepse këtu ka ide, këtu nuk ka inate, këtu nuk ka mllëfe, e kupton? Ne këtu jemi transparent. Ne këtu dhe ata njerëz që jemi edhe demaskues. Po pa fyer. Po s'kan sfyen. Me dashuri bile. 3 milion subscribe, 2 milion, 1 milion, ku di un, miliona subscribe dhe 50.000 views. Je i pa justifikuar, nuk ka shanse. Edhe sikur të të ketë ndjekur gjithë miletin në kutin katrore. Pastaj në tjetër që se nuk përkthehet edhe. Jo, jo, unë këtë po ju a them gjithë sponsorëve që hajdeni në zonë e lirë. Jo, jo, mos. Po ju më dhe sponsorë ju a them. Jo, nuk duam. Nuk... Audiencë. Jo, nuk duam. Dua unë. Më mirë meriti. Se ti je në rregull vëlla. Mi meriti. I ke bërë fëmijë të martuar, po unë sa kam. Okej, okay, tani do të jemi të ndershëm në fund. Mm -hmm. Dhe këtu do habitet të gjithë dynjaja. Po. Është e vërtetë që i thua ti që për shembull Top Kanali, Krani, patën këto të dyja kanë rreth 2 milione më shumë. Është e pakuptueshme ose kanë bler subscribe aty. Po jam ata them unë burr. Edhe Euronews-i për shumë. Ta them gjithë për Euronews-in unë. Mm -hmm. E diti që Euronews-i në YouTube në Total Television, se ne kemi marrë vetëm të njëjtën politike, dhe të premten me që jam unë. Doni dy. Një sekond pra. E diti që Euronews-i në YouTube del më lart nga të gjithë? Si kanal në YouTube. Qartë, qartë. Me i shikoje, pritani, ka një problem vëlla. Pse këta dalin poshtë, dhe këta një do bëjmë unë avokatit tyre, Fevzo, Topi, kjo tjetra, atyre, atyre. Pse pëse dalin poshtë edhe pëse kanë kaj shumë djekës? Sepse, këto kanalet të mëdha, si që janë Topi dhe, apo qovë dhe Euronews-i, hedhin video pa fund, pra... E copëzojnë. E copëzojnë. Pra, ndërsa për shumbull, Rakipi, e ka kanalin e vetë pa ekspozuarit, vëlla. Un, Zonë Lirë Official, kam kanalin tim, pavarësisht se ndaj. Mua më ndaj ata audienca me ata të ABC-s. Është argument që ke ti se çop zonë, ke algoritmi dhe e kemi thënë që ka rikujtojmë audiencë. Që duhet të jemi të ndershëm fair deri në fund. Algoritmi është i tillë, unë kam thënë herën e kaluar, algoritmi është i tillë që nëse ti poston shumë video, mbysin njëra tjetrën dhe nuk merr asnjëra. E di kur do ishte. Po prap nuk justifikon çan. Justifikon. Në një mënyrë. E di kur do ishte ndershëm tamam, nëse të gjithë këto emisionet pra persona që bëjnë të emisione, si që për shumë ka mund Rakipi që kemi kanalin tonë, dakor, se personal, të kishin të gjithë ta kanalin e tyre, tani, jo kanalin e televizionit. Ja vi kundra argumentun të? Po, ma jep. Në qofë se unë jam aq interesuar për të ndjekur emisionin Top qartë, Story. Qartë, dhe kuptohë. Jo më jo Top Story të zdo një zduma. Nuk di unë të shkoj në YouTube dhe të shkruaj Grida Duma Top Story dhe të ndjek emisionin? Se kam bërë. Edhe kjo është argument. Por aman, që ne ta kemi këtë provë, do duhet të paktën, do duhet të paktën të konkuronin faqet individuale. Eksakt. Se këtu jemi vetëm unë dhe Rakipin, mos gabojnë, nuk e di kush ka tjetër. Jo, ka dhe Eni Vasili. Është taktik, vla. Jo, Eni Vasili, ka, jo, jo, e ka me televizionin. A, e ka me njuzit. Kjo është pjesë analizës, vla, kjo është taktik. Ky tjetër me mjekë, Zhej, ka ky? Jo, e ABC-a. Te ABC-a dhe ai. Erla po është Euronews-i, Çimi edhe Çimi nuk ka dhe, edhe ky Dudushi s'ka, edhe ku diun kush është tjetër, se na ka dalë Kasheja atje, Frontlari, e ke mburua Karapanshën, në dhe pas ke faj. Jo, është okej. Në dakord, pra, përveç me edhe Rakipit, tani si ka mundësi pra, që ne kemi kanal tonë, në vetëme, mos do shta po të kishtë ta kanal në tyre, ose po të ishim vetëm me kanal në televizionit, nuk do ishte kjo gjë, pra pikpyetje. Ta them unë, Arjan Çani tek ABC News, emisioni Zonë e Lirë, ka marrë 16-17 mijë shikime. Kur? Të premten.
I gjithi? I gjithi. A, ti thuas ti total? Po pra, ndërsa tek zona e lirë kanali yt i dedikuar, ti ke marrë 110.000. Ah, dakor, dakor, dakor. Pra, kjo vërteton një farë mënyrë dhe atë që aty ku hidhen më shumë video, da, algoritmi e penalizon. Ari unë këtu bravo katin e? Po, ke të drejt. Por, kjo nuk justifikon se ABC-a është 100.000, ti e 25.000. Është algoritmi, pra, është algoritmi. Po, më po, në qofë se unë kam interes, po të them prapë, se unë shkruaj në YouTube, unë shkruaj Ilir Kulla, sepse kam interes. I shkruaj, ku di unë, po jo... Në regu, po duhet vesh të kërkosh, algoritmi ban të plasë fityrë. Po, tje për rekomandimet kur je më viral. E, ledjo, ne sot me Kullën do flasim, i kemi gati gjërat, vetëm nuk e di se qa shkollesh, se unë kam qenë jashtë, nuk e di qa shkollesh ka bërë ledjo përveç këtyre. Apo ti nuk e marrë? Ka scrolle për çdo tematik. Cila është ora është 21:33 minuta, zonja zotrinje, do jemi këtu bashkë deri në 20:23. Ja të shikojmë tani. Ledjo plase përveç pyetjes plase dhe scrollingjit e para. Lidhsoj me kundën dhe me çunat. Jepi ledjo. Sa brutale, aq edhe banale që ngrihet rëndom nga inkuizitorët mesitar, nga këta sigurim sa të modernë, nga këta prokurorët mediatik nëpër banaqe televizionesh. Kurdo që spaku vepron ndaj një zyrtari të caktuar. Po si ka mundësi që nuk i dinte këto udhëheqësi? Si ka mundësi nuk i dinte këto Edi Rama? Dhe si mundet që të ndodhi që deri dhe zvendësi i tij, një person që sot është në kërkim nga drejtësia, t'i bëj këto pislloqe të mëdha për të cilat akuzohet pa bekimin e kryeministrit? M'falni. Po pse në cilën pjesë të funksionit tij të përcaktuar me kushtetut dhe dispozita ligjore, kryeministri duhet të përgjojë zvendësin e tij, apo cili ndo zyrtar tjetër me cilin e lidh puna kur këta të fundit ushtrojnë influencën e postit dhe përdorin lidhjet e tyre me X-in ose Y-in për të përfituar në mënyrë të palishme. Si mund të jetë kaq e padiskutueshme që një kryeminist apo në rastin tim, një kryetar bashkie, të jetë në dieni të çdo gjëje që s'ka të bëjë fare me funksionin e tij të përcaktuar me ligj apo me objektivat e 1001 probleme të përditshme të punës vet. Po ku jemi këtu? Në komunizëm, kur shoku Enveri vinte mbrapa një parti të tërë dhe një armatë të tërë me spion, të gjithë zyrtarëve të shtetit deri tek vrimja e Chelsea-s. Të shtëpia e tyre, që sot u dashka të arrestohet dhe të burgoset nga kjo gjykata politiko-mediatike, titullari institucionit sa po spaku ngre akuza për një apo disa zyrtar të institucionit të disa mira vetave që ai drejton. Në reagimin e parë publik për arrestimin e zyrtarve dhe ish-zyrtarve të Bashkisë së Tiranës, kryeminist Edi Rama ndan të njëjtin qëndrim me Erjon Veliajin. Një mesazh ai pati për akuzuesit pa fakte dhe propaganduesit që shpifin mbi çështjet e drejtësisë. Ky sot më është përsëri rasti për të thënë me zotë lart se mbështetja jon për spakun nuk është propagandë, por vullneti i hekur politik. Qëndrimi im pa koment sa herë spaku godet brenda strukturave të ekzekutivit në çdo nivel, nuk është struke, as frik, por shprehje shembullore e vijës së kuqe mesnesh, partisë që qeverisë udhëheq reformën në drejtësi dhe drejtësisë së re që ka të gjithë mbështetjen tonë. Qend le të lehin. Shqipëria do të shkojë përpara me qeverinë e Partisë Socialiste që do të ecë vetëm përpara, me drejtësinë e re që duhet të vazhdojë vetëm përpara, pa i lënë kushtura skujt që përdor flamurit të partive majtas e djathas. Nuk e prisja, sigurisht që u ndjeva mirë që kryeministri më mbështeti se kush nuk do që një moment vështirë ta kalojë me dikë që e ka pasur atë eksperiencë, e ka pasur problemin edhe siç u përmend me zëvendës kryeministri. Dhe thamë patjetër, kjo qeveri ka bërë pafund punë. Por nëse njëri duhet ta sqarojë diçka, ne nuk kemi studio avokatie. Nuk kemi studio as bashkia, as qeveria, as kryeministra, as kryetari bashkisë. Ka avokat që merr me këtë punë. Unë këtë sportin e luftës brendshme as se kam bërë ndonjëherë, as nuk merrem. Po pra, okullat, ta filloj me ty direkt. Sepse i pam të gjitha tani dhe gjuna të bëjmë hyrje darë se nuk ja vlen, e kupton të kursim te kohën. Ore, si e parashikon ti, se unë vdes projektoj në të ardhme, vla, mua e tashmja nuk më thot asgjë, kuptimi nuk më thot asgjë, sigurisht nga e tashmja nisemi, po, ato që ndodhin të kaluarën. Dhe lutem më bëj një projektin me të ardhme, njërës i vdesin projektoj në të ardhme, dhe pa e kuptuar dhe vetë. Do të hajë ramë si veli e, vla, pa mos do dhje kundur ta. E para njërë nuk ka një garë mes të dyve, pak të një për momentin. Nuk ka garë. Sepse sfida e përbashkët janë zgjedhjet që do vinë, cilat mund të jenë në tetor, por mund të jenë edhe në prill kur janë parashikuar normal të jenë. Se ti vazhdon akoma mendosh që mund të ketë zgjedhje barakoshme? Më dëgjoj se ta mbaroj atë që po them. Po fani sekond, në tetor nuk mundet sepse duhet minimumi sipas kushtetuesit 6 muaj përpara. Jo, jo. Ato momentin që ata shkojnë dhe bëjnë një marrëveshje dhe votojnë parlament siç votuan amnistinë, për ligjin sjellor nga ai moment presidenti i Republikës 45 ditë apo? Për 45 ditë çon zgjedhje, nuk ka ashtu. Pa duhet ndryshon kushtetuta. I thret partit jo ndryshon kushtetuta. Vetëm ajo që për ndryshoj kushtetuta janë ato gjërat që ka thënë
gjykata kushtetuese për ligjin zgjedhor. Nëse ata shkojnë në parlament dhe votojnë siç votuan amnistin, asgjë nuk i pengon që t'ikin në Pra ti vazhdon akoma dyshosh se mund të zgjedhet parakosh me tetor. Unë mendoj që goditja që po vjen nga SPAK-u ndaj gjithë sistemit politik, unë ta kam thënë me kokë të gjë, dhe kur ti më thua mua jo, edhe privatisht. Goditja nga gjithë Kam thënë unë, kam thënë gjë tjetër, por ne. Nga gjithë sistemi politik, do t'i detyrojë gjitha palët që të shohin mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme si mundësia më e mirë që kush ka probleme me drejtsinë shkojë të merret me drejtsinë dhe ata që do vazhdojnë politikën t'jen të qetë, mos kenë hipotekën nga mbrapa. Megjithatë, kjo është një hipotezë ime. Hipotezë, po. Që do të thotë që sfidën e përbashkët e kanë Rama dhe Velia e ka Partia Socialiste që janë zgjedhjet e ardhshme dhe në këto zgjedhje të ardhshme Bashkia e Tiranës do jetë shumë e rëndësishme për shkak të lëvizjes demografike të territorit. Disa qarqe si Korça apo në qark tjetër do kemë më pak deputet dhe do përqendrohen në Tiranë. Dhe lufta për Tiranën, qarkun e Tiranës do jetë lufta për pushtetin. Ti mendon që Rivelia do jetë kari betejë, do jetë lokomotiva që do është kryetari i Bashkisë Tiranës ka qenë gjithmonë edhe i Partisë ka Tiranë. Jo, edhe pasi skandali që ishte porthion bashki. Po kjo është gjë tjetër, këtë do të çeroj tani. Pra vim këtu që këtu hyr direkt. Po pra vim këtu tani. Pra ne kemi një pjesë që është pjesa politike e lojës, e cila do jetë sfidë deri në zgjedhje. Për çdo çështje. Dhe kemi edhe pjesën juridike. Tani te pjesa juridike ne duhet të jemi më të ftohtë. Që do të thotë për sa kohë nuk ka zezë mbi të bardh. Një akuzë për kryetarin e Bashkisë Tiranës, kryetari i Bashkisë Tiranës do të vazhdojë të jetë kali politik më i fuqishëm. Dhe nuk ka pas nevojë për këtë akuzë apo për këto arrestime të SPAK-ut. Opozita Rion Velia gjithmonë kështu i ka thënë, hajdut. Nuk ka qenë njëherë Rion Velia i edhe kur s'ka pas pushtet në dorë, Rion Velia ka qenë gjithmonë personi më i anatemuar, madje edhe nga një pjesë e socialistëve, sepse ne jemi shqiptarça. Dhe mes shqiptarëve, shqiptarët falin lekët, të falin gjakun, por të falin suksesin s'ta fal. Dhe ky ka qenë njeriu në rritje. Dhe si till, ky ka marrë gjithmonë goditje. Dhe sot është në nivelin më të lartë. I thua në vend ta dobësoj kjo gjë forson? Nëse nuk ka akuzë të drejtë për drejtë nga drejtësia për Erion Velien dhe akuzat tjetë e mirë, e shtjelluar e tjerë, kjo do të kthehet në bumerang dhe do të forcoj. Pra, na vjen një tani me edhe në mëndje se e tha kulla këtë gjë, së kine më typa, më ron pli fort. Që do thot? Që do thot? Ajo që se vret e bën më të fort. Ajo që nuk më vret, më bën më të fort. Ka thënë Nietzsche këta. Jo, nuk është Nietzsche. Pra, bën bast? Po. Pra, e ka thënë Oscar Wilde. Pa dhe Nietzsche ka thënë. Jo. Pra, që të rikëthemi të kërgumenti. Dashi pa dashi, këto arrestime, kanë hapur fushatën e arsme zgjedhore. Dhe partit politike, se cila edhe opozita, që po bën godit e tjë, janë duke i stigmatizuar gjitha lëvizjet në funksion të zgjedhjeve të arshme. Në funksion të marveshjes që duhet bëjmë parlament duke shmangur Lulzimbashën për ligjin e arshme zgjedhore, nëse do ketë, kur të kenë marveshjen e madhe për ndryshime e kushtetutës, nëse do të përsëritet edhe njëherë 2008, nëse kjo do të përfshi këtu gjëra që kanë të bëjnë me sistemin e drejtësisë, me reformën drejtësi, me SPAK-un, me mënyrën e gjykimit, me kohën e gjykimit e gjitha, pra është hapur një lojë shumë e madhe. Është shumë e madhe se sa karrika e vogël e Veliajt, sepse le t'i themi gjëra siç janë. Veliaja është në mandatin e tretë, pra për pak hyn në vitin e dytë mandatit të tretë. Historia e Veliajt në Bashkinë e Tiranës ka mbaruar. Ai në gjykimin tim po tisha vënë tiun do ta lije Bashkinë do shkoja në parlament sepse më shumë se 3 mandata ai nuk mund të marrë. Mund ndodhi kjo gjë pasi skandali për shkakun se ai ligjërisht. Si? As ligjërisht. Jo, pra ligjërisht mund të marrë, pra ai duhet të shohë një gjë tjetër. Dhe këtu ka dy gjëra. Sfida e tij personale, nëse ai do mbijetoj politikisht apo jo, dhe si do mbijetoj politikisht, duke pasur apo duke mos pasur probleme me drejtsinë, apo duke investuar fort në një mandat 4 të Partisë Socialiste që do të ishte edhe a ka këllqje SPAK-u? Ne them që ata janë bashk. A ka këllqje SPAK-u ta kapi Velia? Unë shumë mendoj që Velia dhe Rama dy njerëz që nuk mund të kapin. Jo, unë ta kam thënë që në fillim. Që? E zeza mbi të bardh. Një miku im që ka jetuar gjithë jetën drejtësi thotë gjithmonë, në burg të fut ligji. Nëse e ke zeza mbi të bardh, e ke bërë gabimin, cila do të jetë ajo firma atje nuk ka zot të çputoj. Aq më tepër kur këta e kanë nxjerrë shejtanin nga shisha me SPAK-un. Shumë saktë. Ata 20 prokurorë dhe ata 60 apo gjë që janë atje, në momentin që janë letrat zezë me të bardh, le të bëj sketch bën.
do përballesh, pastaj a do dënohesh apo jo, kjo është një aspekt tjetër. Nuk them të dënohen, po. Jo, jo, ideja është a mund të nisë jetimi edhe ndaj këtyre dy njerëzve më të fuqishëm në Shqipëri. Tash pra Zeza Mbitbar, çfarë ka letra? Nëse ka letra Zeza Mbitbar, nuk ka njerëz që shmanget. Nuk ke ç'ti bësh kësaj gjë. Ka ikur, nuk është më si në kohën e mëparshme, kur prokuroria drejtohej nga një dorë. Tash nuk ka. Kjo është Zeza Mbitbar. Nëse ka letra. Ka dalë shejtani nga shisha, thua ti. Po, unë ta kam thënë herë të tjera, ka dalë shejtani nga shisha. Këtë gjë unë s'ta parashikoj dot. Sepse unë nuk i kam parë letra, nuk i kam lexuar dhe nuk mund t'jap dot tësh. Qartë, gash. Gash, një sekond kulla, gash. A do të hajë Ramsi Velien dhe brenda kësaj pyetje, siç tha dhe kulla tha nuk ka rivalitet për momentin tha mes të dyve. Pra kulla nuk parashikon që Ramsi t'ia fusi Velien. Në një mënyrë ti shkeli syrin Spaku, ti thot tani vazhdo vëlla se nuk më intereson fare ç'do ndodhi me atë. Po shikoj, zoti Velie është kalbeteja e Edi Ramës. Sepse është shumë i fuqishëm politikisht. Edhe mediatikisht. Ideja është unë duhet merë me... Nuk mund futim duhet me abstragime kush duhet t'ja fusi kujt, a janë luft të brëndshme, sepse Zoti Velie me gojnë e vetë, a unë nuk jam marrë njerë me luftrat brëndshme dhe nuk e di ekzistojnë apo jo, tani këta e relativizdojnë situatën si kur politika është i fush me lullet dhe vlen vetë morali. Po t'ishe politika vetë me moral nuk do ishin këta njerë, që do ishin aktorët kryesor. Pastaj ishe edhe tek... ato sentencat, sigurimësat modern. Sigurimësat modern i ka kryuar vetë rilinja, janë patronajistët, në thelbë. Edhe bie 100% akord me Zotin Kulla që kjo është përdorim total nga të dyja palet për çështje elektorale. Pra, sapo ka filluar janë ndezur turbinat, jo motorët, turbinat e fushatës elektorale. Pra, opozita ka kapur pikën e dobët që është drejtësia, problemet me drejtësinë që ka rilindja, pra drejtorët në burg, ish-ministra në burg, akuzohet kryetari i bashkisë, akuzohet vetë Zoti Rama për korrupsion. Tani, tek fjalimi i Zotit Rama, unë kam parë edhe diçka tjetër. Është teksti që shkruar. Te teksti që ai mbronte Velia në hapur, ë? Thoshte janë totalisht fjalë për fjalë. Unë do të çuditesha nëse Zoti Rama, siç ka nuk do e mbronte. Siç ka bërë me Zotin Ametaj apo me shumë të tjerë. Në këtë rast doli hapur e mbrojti. Doli hapur, pra kjo tregon që si lexonte këtë? Ka një lloj domosdoshmërie për njëri tjetrin. Pra është guri i fundit i cili mund të rrëzojë kalan. Të gjithë i ikën, gjithë bashkëpunëtorët e afërt i kanë ikur, disa janë larguar kërkojnë azil politik, siç është zoti i rasti i zotit Ametaj. Por në qoftë se i bie edhe kulla fortesa e Tiranës, pra bashkia më e madhe e Shqipërisë, atëherë gjithë qeveria e tij inkriminohet edhe nuk ka kartë morale në pushatën elektorale. Në anën tjetër zoti Rama çfarë bën? Thotë neve nuk e kemi strukje, neve nuk kemi frikë nga drejtësia, dhe ajo që mua më bën më shumë çudi është, po sikur Zoti Rama të ishte në kushtet e opozitarizmit. Unë jam i bindur 1000% që Zoti Rama do kishte bërë të pakën 500 fish më egër edhe më brutale gjithë retorikën publike, siç po e bën kjo opozita e përgjysmuar që e sot. Pra nuk ka një lloj rakordimi midis asaj që do bënte ai po ishte në opozitë. Dhe asaj që kërkon ai ti bëhet kur është në qeveri. Po historia s'është me sigur. Sot lideri i opozitës është po në të njëjtën akuz, po nga i njëjti institucion, me cilin ti përmendet gjithë faktorët që janë sot të vënë akuz nga drejtësia të majorancës. Pra, Rama thot që unë thot nuk e kam problem fare këtë, por nuk do bëj politik me drejtësinë dhe i sfidon palët të kjo gjë. Ndërkohë që opozita është kapur tek çështja Berisha. Sepse çështja Berisha është një çështje e drejtësisë, sigurisht, por është edhe një çështje politike sepse është lideri i opozitës. Në krahun e PD-s mund të ketë shumë akuza, edhe mund të ketë edhe shumë faje, por fort vendimi të presh siç është marrë për rastin e rilindjes nuk ka marrë asnjëri deri më tash. Kështu që në këtë lloj logjike, Partia Socialiste jo, i ka çuar detelatin vetë. Çështja është diku Zezën Mbitbardh. Gashi, çështja është diku tjetër. Pra, çdo të ndodh me në tarnën, pra si do sillet politika krashi këtij pushteti të tretë që ata e kanë nxjerrë nga shisha. E nxorën se i bën presion ndërkombëtarët e tjerë, s'ka rëndsi, por e nxorën nga shisha me 140 vota. Po. Pra e fusin dot prap ta shisha? Jo. Nuk e fusin dot. Pra mënyra se si do sillen. Rama ka gjetë një mënyrë se si ta sfidoj këtë sistem. Po. Problemi është se opozita e sotshme, duke qenë që ka një hall në shtëpi vet, dhe ndoshta do ketë edhe më shumë se një hall siç ka edhe majoranca. Më shumë se një hall. Çështja është se si do përballet me këtë sfidë. Pra, duke thënë që kjo drejtësi është e korruptuar, kjo drejtësi është e njëanshme, kjo drejtësi është politike, ne nuk e njohim dhe ky është sulm politik. Pra, juve po thonë apo duke thënë
apo duke thënë atë që thotë Rama që unë nuk e kam problem, kush ka probleme me drejtsinë, le të shkojë të marrë avokat. Unë po them përdorimi politik që po bën Rama, sepse moralisht po të ishte Rama në vendin e Sali Berishës sot. Po të dy jemi të bindur që nëse do kishte përdorim politik, atëherë pse do e arrestonin njerëzit e Ramës? Po sepse ai po i shmanget faktit, pra fakti po ndodh, por ky po ndodh sepse përgjegjësia është personale, nuk ka përgjegjësi qeveria. Dhe këtë po thon të njëjtën gjë. Pra zotria në fjalë që ishte zotëria Rion Velje, në thelbi ka bërë kërcënim Ramës, më thonë za. Që siç e kishte zëvend kryeministrin e vet. Ashtu është interpretuar kjo në fakt, që zotria ishte... s'ishta bënë ti, ma bën dhe mua. Ma bën dhe mua. Jo, jo. Ishte lojë. Pra, ishte spektakël. Ishte pararendje Flogerta. Ai tall atë. Ai ishte pararendje. Ja një sekondë, na duhet më ndihmë ndryshe Flogert. I maj Flogerti ndërkohë. Vetëm futun temë, direkt në temë. Sepse Edi Rama dhe Erjon Veliaj kanë bërë një truk komunikimi ditën e diel që kanë marrë gjithë vëmendjen dhe kanë sqaruar çfarë kanë dashur. Ndoshta ashtu. Çfarë ndodhi? Jo, unë e kam ndjekur në orën 10 Erjon Veliajin kur bëria deklaratën. Si unë, gjitha mediat e kishin live se ishte reagimi i parë zyrtar pas shumë zhurme. Qartë dhe? Dhe perceptimi i parë mu krijua thash ky po bën goditjen ndaj Ramës. Pastaj pas pak orësh shoh Ramën që bën një çarçaf që mbështet Veliajin. Pra çfarë bëri? Hodhi karremin, opozita i ra vënçë karremit, gjithë than Velia e shantazhon Ramën, ai ka qeshur atje të zyra ose të shtëpia në Surrel, tu bë poçe dhe ka thënë budallënj. Po themi të njëjtën gjë, jam krah Veliajit. Pra betejë që ka sot Partia Socialiste dhe linja e komunikimit që këta kanë është shumë e thjeshtë. Përballja me doktorin nuk është as për korrupsionin, për asgjë fare. Është për atë që thot Kulla, është për drejtësinë. Për shejtanin që kanë nxjerrë nga shitja. Garanti fare thua ti detaje. Fare më fare fare. Ata i thonë shqiptarëve. Ata janë të ndarë. Ne jemi me spaku, nuk jeni ku të spaku. Bravo. Vazhdon kjo lufte. Del dhe i thot shqiptarëve, po më po, në krahun tim ka nga ata që bëjnë korrupsion. Ka shumë nga ata që bëjnë korrupsion. Por ama ne në raport me këta distancohemi dhe ju themi përgjigjen e një atje. Përballë nesh alternativ, keni një zotëri që është vetë subjekti i spaku, që i thot skap, që nuk një kushtetuesin, që nuk një... Pra këtë duaj luaj në këto terma bazik, le të them. Luaj në terma bazik dhe është fushat intensive, po nuk bëhet as për premtimet e Ramës, as për vendet e punës, as për program, pra as jo, për spaku është fushat. Po nuk flet as kush për frode kundër spakut. Kjo do të unë them që truku i Ramës dhe Veliajt ka qenë i jashtëzakonshëm sepse hodhën këto të Veliajt për të marrë vëmendje maksimale. Veliaj ka këtë moment të vështirë. Unë nuk di ta. Nuk moment i thjesht. Ai ka këtë fakt. Politika po politika po politika po juridik. Politik po thua. Po tani juridik nuk fare kanë të bashkëlidhur. Jo, se juridiku vetëm po të ketë juridik, spaka. Jo, juridik, juridik nuk di ta se. Spaka të refutet totalisht juridik. Politik e ka kaluar të dielën. E ka kaluar të dielën. Pse të dielën? Reagimi i Ramës në Twitter tregoi që ata janë një skuadër. Ëh. Dhe në momentin që në partitë tona Rama ka mbështetur dhe disa njerëz të tjerë vëlla para se të arrestoshi, pa ata prapë futë mund se këtë do të bëhet trajtoj. Flas politik, prandaj të thash politik apo juridik. A ti thua? Nëse Veliaj do jetë në hetim, Rama do thotë shko zotri dhe ti përgjigju atje si ata tjerët. Nëse Veliaj nuk është, për sa kohë Veliaj nuk është në hetim, Edi Rama do thotë është aleati. Prandaj thash që duhet parë duhen lezuar letrat, ne fatkeqësisht nuk i kemi që të gjykojmë. Po, që të flasim me faktin penal. Duhet parë letrat dhe të flasim me fakte, sepse dosjen e plot e kemi ne. Po sot nuk ka një akuzë. Ne kemi dosjen që ka të bëjë me PSD. Po, por ne nuk ajo skandaloze. Ne nuk kemi ajo super skandaloze, por ne nuk kemi një dosje që shkojmë të çojmë. Pra që ka një hetim për subjektin Erjon Veliaj në cilësinë e kryetarit të Bashkisë Tiranës. Akoma në DNA-n ton nga SPAKU, zyrtarisht akoma nuk konfirmon pra, ka një hetim për... Në momentin që do të kishte një dosje të tillë, dhe atëherë ne do të gjykonim bazë ashtu. Po nëse s'ka, ne nuk shkojmë dot me hipotezë, sepse de facto nuk ka asnjë dosje Berisha. Dakt pra eksakt, jo mirë dakord, po as Berisha nuk ka një akuzë. Po, Berisha është shprehur ama. Shejtani kur do bëj punën për cilën është. Po prit pra nga dal çik, mos i ngatroj. Ka një kohë tjetër mes të duket që ne nuk e kuptojmë. Se ata janë duke hetuar dhe ata këtë punë kanë nga momenti që ke krijuar, ata do shohin letrat bardhë mizës. Supozojmë për shembull, nëse në një çështje dje është ndaluar dhe i zhdon mos gaboj arrest shtëpie një drejtori transition, drejtori të IT-së së Ministrisë së Brendshme. Për atë çështjen që është krijuar një ai Erdini, se Ministrisë së Brendshme ishte? Po. Ai Timsi po. Nëse e zëm se një nga varësit e tij del dhe thot, po më valla, ne kemi marrë urdhër politik që ta marrim këtë gjë. Ndodh Qiameti. Po. Shkojnë shumë njerëz në burg. Pra problemi është që gjithë kjo gjë që po bën drejtësia,
A do rri kjo drejtësia të krijoj, si më thon, bashkëpunëtorë drejtësisë, dëshmitar, cilët do të japin zhvillime. Në qoftë se këta do arrin atëherë ne do shohim surprizën. Në qoftë se këta do ta mbajnë vetë burgun, ti nuk ke çfarë çovës. Po drejtë se pse skuputet. Në qoftë se kjo drejtësia nuk e arrin dot të shitet ta them për shembull, akuza që mund të kesh ti për shembull për tendrat. Është pa barazin tendra, shpërdorim detyre, ushtrim ndikimit pa ligj. Ushtrim ndikimit, ky është avokat thotë një katër teza. Por ti nuk shkon dot katën lart se e mban ai. Për shembull këtu ju jeni tre, nuk e mbani mend, po në vitin 2002 u arrestuan dhe u dënuan ish drejtori përgjithshëm i policisë dhe ish zëvendësministri i brendshëm për tendrin e pasaportave. Pa. Ka qenë gjë shumë banale etj etj. Të gjithë mendonin që kjo ishte një goditje tjetër politike, ka qenë qeveria Meta, pastaj erdhi qeveria Nano, domethënë, të gjithë mendonin që kjo është lufta politike mes Nanos dhe Metës. Dhe e mundshme është. Problemi është se letrat i kishte ish zëvendësministri Bujar Himçi dhe ish drejtori i përgjithshëm i kohës i policisë. Këta vajtën në burg, se këta këshin letrat. Prandaj po them që ne nuk mund të bëjmë, pra të bëjmë fantazi dhe të futemi dhe të fusim fantazinë tonë në punë. As moralin, se moralin nuk është popullor i bie pastaj. Se pastaj jemi gjyqin popullor. Ne do shohim çfarë do dalin nga. Gjyqi popullori është bërë Berishës, sot se këtu gjyqi popullori për të gjithëve. Kjo gabim është dhe kur i bën. Kjo që është bërë Berishës, kjo që është bërë Berishës. Është skandaloze sepse nuk mund të rrinë në shtëpi njëri që s'ka as akuzë. Problemi është që Berisha, ai s'ka dhe akuzë fare. Problemi është se Berisha sfidoi Spakun dhe nuk i shkojnë detyrimet para shitjes. Nuk e paçi për masën e parë. Dhe unë ta kam thënë ty në studion tënde që tek zonë e lirë, që tani o do shkrihet Spaku o do shkoj Berisha në shtëpi se më shumë se ai u përplasi. Ai vetë shkoi. Ora është 21:54, për 6 minuta kjo fabul mbyllet dhe në këto 6 minuta ke 3 minuta zoti Gupi, 3 minuta ka dhe Sebastian. Dakord, zakonisht shkencat e komunikimit thuhet që gjuha është dhënë për ta fshehur mendimin, jo për ta treguar. Perl kjo më kjo është. Pa gjithmonë kuptimin që më ka dar të lutem. Gjuha në shkencat e komunikimit ekziston një sentencë e cila thotë gjuha i është dhënë njeriu për ta fshehur mendimin, jo për ta shpalosur atë. Perl. Dhe gjithmonë mesazhi. Prandaj unë i zgjidh them gjithmonë, çfarë nuk na thon? Çfarë? E drejtësh. Dhe realisht nga jeri pyetja çfarë nuk po na thon? Jo çfarë po na thon? Jo, çfarë nuk na thon? Po pra, çfarë nuk na thon? Çfarë nuk janë duke na thën? Po pra. Jo çfarë janë duke na thën? Jo, çfarë nuk na thon? Po, çfarë na fshehin? Është bukur çfarë nuk na thon apo çfarë fshehin është? Po. Bazik nuk çfarë nuk duan të na thon. Po, sigo, po ta gjykojmë në një metodologji më. Se njerëzit duhet thonë kjo që njerëzit ona ka ardhur një mizë bukur shumë legion stud, më edhe këtu. Na kujtohen të serialin Breaking Bad që merret me një mizë gjithkohë. Ishte një mizë e madhe shumë dhe pak ngjyrë blu. Pyta. Po jepi. Po ta marrim analogji dhe të vëjmë rreth precedentet e mëparshëm. Rama i ka lëshuar gjithë vetë. Bimë dhe reja sekretit i çojnë këshu me mizë. Po, po, po. Edhe sot që është kula na erdhë kjo mizë. Nuk në ka ardhë dhe tjetër mizë. Me kula na erdhë një mizë studio dha. Tani, a ishte mizë apo jo? Zonja zotri, reagoni në 068-20-02-868 dhe reagoni ishte mizë apo është dhe që tjetër që i gjanë mizës dhe është futu brënda. Urdole dio. Dron. Ishte dron, mund tjetë dhe dron në formize. Po jepi i gubi. Dhe po të i vejbre precedente më pashëm, Rama gjithmonë ka bërë një njëzitim, ose ka dalë në mbrojtje dhe pasaj ka lëshuar, ajo që tha Zoti Kulla. Pra në moment që fillon e timi pasaj, dhe që tha dhe Flogirdin, dëshon. Bam, lëshon a i. Po, shiko ka të shka. Që shka e ramësit, ja? E ka thënë në ditë në partë mandatit. Jo, Kulla, s'kemi ko. Jo, ja, po, vetëm kjo. Një sekund. Ka thënë, ditën që keni probleme drejtësi, merrni avokatin, si bëj avokatin. Bëj avokatin. Ka diçka, është një shprehje e urtë në Italinë e Jugut, e cila thotë: kur i ve zjarrin, çdo kasolle e fshatit rrezikon të marrë zjarr gjithë fshati. Pa thua italisht, se ndysh do të thotë kulla. Në italisht nuk e them, nuk më vjen tash ta them sepse po artikuloj mendimin që si ishte kur moment, kur i ve zjarrin, çdo kasolle e fshatit rrezikon të marrë zjarr gjithë fshati. Dhe ajo që unë dua të them është me këto procedime dhe me atë djallin që ka dalë nga shejtani që ka dalë nga shitja. Jo, do haj Ram si velien apo s'ka. Unë kam thënë gjithmonë emisionin tënd. Unë fundi Ramës do vi pikërisht për shkak të atyre letrave që janë zeza mbi të bardh dhe në moment që atë do japet procedimi. S'po kuptoj prapë. Fundi Ramës do i vi nga Spaku, ne kam thënë në studion tënd. Por pyetja është do haj Velin apo jo? Velin normalisht. Dakord. Velin do haj Rama. Pse? Kur? E ha tani para zgjedhjeve tani, të lutem. Bëjmë parashikim. Do ta bëj prantez. Shikom. Zgjedhja Rama, Rama ka treguar që në formimin e vet politik është gjithmonë një lider që i hat vetët. Pra në që të vetëm bie toj, normalisht duhet të sakrifikojë një pjesë të vet. Normal. Po edhe nga antikiteti kështu ka ndodhur. Për shkak Agamemnoni sakrifikovi të bijën që të fitonte luftën e Trojës. Po sigurisht po kjo dihet. Normalisht gjithmonë sakrifikohen ata që kanë kostën më të madhe. Pra se më thënë do sakrifikoshin sakrificia vlen. Kur mendon Agamemnoni shkret se do të bijën vetëm që të uleshin dallgët vaje të kalonin e kupton? Erle më. Po imagjino Rama duke sakrifikoi lulin edhe lulin.
Ja fundi doktorit. Po. Po si ishte, nuk ishte djali biologjik ai prandaj. Tani po ta vjen në rast kush do ishte sakrifica më e madhe Ramës, që do duhet lëshonte. Është Velia sakrifica më e madhe Ramës. Unë mendoj që sakrifica më e madhe Ramës Erjon Velia është. Dhe po di veshë në diskutet e tyre politike, duken sikur suportojnë dhe mbrojnë njëri tjetrin. A? Po mesazhet dhe kodet e fshehta janë malla, por malla do thoshin nga një zonë e Shqipërisë, por malla. Po mesazhet dhe kodet e fshehta, që ata i dërgojnë, po i dërgojnë njëri tjetrit, është kjo, që nëse unë marr fund domazhet e ti, sepse njësoj si leadershipi im i afërt, pra drejtori i përgjithshëm i punëve publike dhe drejtorët e drejtorive më të rëndësishme, janë njësoj në raport të njëjtë me zëvendës kryeministrin dhe me ministrin e brendshëm, pra ministrat. Ata parashikojnë që një moment caktuar, por këto ndodhi para Rama i Viktorisë, sepse Rama ka nuancat goxhat të mëdha politike. Po, ju jeni djemtë dhe nuk ju kujtohet para 20 vjetësh. PS-ja nuk mund të bëjë atë që bëri para 20 vjetësh, që të fillojë një sherr që atëherë ishte nanometa dhe PS-ja dolim në opozitë 2025. Po të bëj PS-ja një sherr të tillë tani Rama Veliaj, Kostoja do jetë opozitë në 2025, kështu që e po ka që i bashkohet më madh që vetëm se ka një problem të madh zotë Kulla, sepse në këtë moment vetëm dashoj vetëm një argument do të shtoj. Edipse Rama, edipse mendojnë që Rama mund ta tentojë. Të lutem shpejt, vetëm këtë. Edipse mendojnë zotë Kulla që Rama mund ta tentojë sepse është shkëputur do raport konstitucional i të zgjedhurit me zgjedhësit. Ne kemi deputet që s'dalin nga i raporti drejt për drejt. Ka popullit, kemi president që nuk zgjidhet në mënyrë. Se tani është kputur. Hajtë e gjithë tribunetit. Është kputur që Zotrik, tu ka nga 2008 që ne nuk zgjidhim asnjëri dhe kryetari i bashkisë na ashtu, po kjo është që në 2008. Kjo është arsye pse Rama do të tentojë ta bëj, sepse mendon që duke pasur gjithë ato. Kjo është arsye. Tani kjo është arsye pse është bërë reforma drejtësisë që dishte. Po. Të huajt e kuptuan që këtu nuk ndryshon dot asgjë dhe vetëm e forma është nxjerrja e kapusit në vullnetin mendon ti politikë. Vetëm kjo është sepse këtu ka kohë dhe këtu ka mundësi që prapë të mdhënë siç bën 110 vota për amnistin të mblidhen dhe ta përforcojnë këtë gjë. Kështu që mendoj që duhet jeni më pak naiv. Kjo është një ëndër, kjo është një ëndër shumë legjitime e opozitës. Ti vlogër nuk madhe, apo madhe përgjigje tek se mos e pyetim, madhe përgjigje. Ja se me fakta racionale. Se jemi vërtet në fund. Kjo ka rëndin darja e kohës sa më njëri sa më tjetër. Afare. Kjo është ëndër opozitare legjitime. Fakti që Rama do fitoj mandatin e katërt është ëndër e opozitës. Unë stas për ëndër apo po dakord. Unë them që mendoj që kjo spinohet, hidhet në treg, teoria e famshme për çadës undo e opozitës, sepse e sheh si vetëm në mënyrë për të patur një shans në 2025. Ajo që un kam kuptuar nga socialistët, do më japësh përgjigje për këtë? Po pra po, ajo që kam kuptuar nga socialistët është që Rama dhe Veliaj nuk hanë njëri tjetrin. Han kë i del përpara, sepse ajo që i bashkon është shumë më madhe se ajo që i ndon. Ati je dakord me tezën time që të gjithë janë të prekshëm tani nga drejtësia e re, përveç këtyre dyve. Je dakord me këtë apo jo? Me të jam dakord pastaj. Mos. Me aty jam dakord. Tani më njëherë me tjetrën. Jam dakord me aty jam dakord me Ilirin. Ka një shprehje e bukur Shqipëria mesme, unë nuk do ta them siç është tamam, por do ta le ta kuptoj që po të përdunoj Kadiu, në këtë rastin e gjyqtari edhe Zoti të bën ndërmend. Nga dhe peqin, dhe peqin? Peqin, kavaj, shijak. Që njerës të mirë që janë atë amur. Dhe i mani shumë me Kadiun. Po, Kadiu është gjyqtari, po të përmë. Unë sot ishe Bajram? Po, Urime. Ore, urime, po, më një sekundë, që ndodhi sot? Sot i për sakrificat, edhe jo, Rama, pa, dhe të bëjt sakrificat. Bajrami është pas 20 ditësh. Jo, po që ishte sot, pra? Sot është festa Fitr Bajrami. Që të më thënë hajt e pijet? Hajt e pijet pas 30 ditësh që njerëzit kanë agjeruar. Pra, mbaroj agjerimi, sot mbaroj agjerimi. Po, kam mbaroj. Nga nëzë i fiton trashe, prap. Po. Trashe e barkut dhe e qafës. Barkut e... Ita. Sebastian, bylle. Pika 88 e dosjes thot se i përket dosjes 5D. Në raport me fjalet dhe me rrethanat si mësipër, gjykata vlerëson se në vijim të hetimeve duhet të hetohen dhe vlerësohen edhe përgjegjësitë e mundshme të titullarit të autoritetit kontraktor. Pra, pra Velis. Që do të shohim Veliajn që të shkojnë spak si person në dieni. Dale, po, i kanë çuar fletë tiri apo? E thot gjykata. Pra gjyqtarja që dim gjekte e lexova. Tani un kam pyetur sot disa. Një sekondë, një sekondë, kolla. Jo, po duhet ta provokoj. Kush është autoriteti kontraktor? UKT-ja. Kush është autoriteti kontraktor? Bashkia Tiranë. Un kam qenë titullari UKT-ja. Nuk je, sepse atëri biçi tjetër autoritet kontraktor dhe këshilltar, edhe këshilli bashkiak.
Pra çështja është në Bashkinë e Tiranës, këtë kërkon interpretive me agjencitë. Çfarë janë? Kush është autoriteti kontraktor? Agjencitë dhe drejtoritë respektive. Unë besoj se është. E ka shpjeguar dhe Lëm të flasi Sebastiani s'ka fol fare. Unë mendoj se është Bashkia e Tiranës. Seruar. Kjo ngelet për tu parë. Në ditët në vijim unë besoj se zoti Veliaj do shkojë si person në dieni. Po sigurisht që do shkojë. Po ndërkohë, është e vërtetë që kanë firur, ndërkohë ka një fletfirje për të paraqitur për punën inxhinatorëve jo për PSD-n, është e vërtetë kjo? Zoti Veliaj e pranoi vetë që ka dy çështje inxhinatorët. Tek fjalimi po ta dëgjosh me vëmendje dhe pranoj që është dhe dosja 5. Po shpublike ka spakuën, nuk po pra, kanë fshehur. Dhe ai tha do të dali pa fajshëm vetëm një media e ka. E tha vet Velia këtë lloj gjëje dhe e tha vet. Si tha, jam i thirrur për të dëshmuar, jo. Po këtë po pyet Çani pra. Unë po pyet se është i thirrur apo jo, po atë kemi në. Deri më tani nuk ka jo. Asnjë informacion. Iku mbaroi historia. Ka një aludim që po del her pas here po ngrekok, po nuk është i vërtetë, është i pavërtetueshëm. Kjo nuk dihet. Një pjesë thotë u fut nga mbrapa te dera poshtë. Zoti Dumani ka dhënë urdhër, çdo kush do hyjë nga dera përpara. Pra këto hyrin mbrapa, hyrin natën, hyrin ditën me helikopter nga parkingu nuk janë të vërteta. Gjithë secili te spaku do hyjë nga dera dhe ky është unik. Ska ne jo se kam hyrë spaku, kupton? Ka hyrë. Si hyrë si dilet. Po pra, more, mos do të ka hyrë dhe nuk dim gjë. Jo, nuk do të mund ta nuk do të hynte dot as nga parkingu as nga mbrapa, sepse duhet të hyjë përpara. Nga para është kanqelluar media. Është urdhër i prerë. Mediat i ke aty 24 orë 24. Por e çan atë. Ajo që kanë lokal aty afër. Ka një dy kafe aty përpara. Po si morin, rin gjithkohon atje? Atje ka një korridori kur vjen për të bler byrekun apo me dezhur me. Amerikanët tani kanë edhe një gjë për të mbajtur këta gastarë se mirë spaku, po këta duhen mbajtur çiko po. Është luftë çane. Po më duhet të kujdesem për Amerikën atë. Gazetarët i mban Rusia, Kina, po bëjnë pikë për dezinformimin tani. Po. Lufta ka nevojë për trima, po ka edhe viktima. Deri tani s'kam dëgjuar një viktimë. Sot që flasim, prokuroria speciale ka kapur Spaku, ka dy çështje të rëndësishme në dorë që rrëzon të gjithë të shtet klientë list dhe që rrëzon këtë nocion shtetin e 30 vjet. Kemi inceneratorët që është vendosesh sa bukur ka tjetër. Që është ligj special, ku një biznesmen nga jashtë bën tek zyra e vet një ligj dhe merr dhe e çon parlament dhe deputetët ngrejnë dorën, që do thotë ky është shteti i kapur dhe është shteti i marr fund. Dhe në krahun tjetër kemi politik. Dhe në krahun tjetër, dakor, po ne po flasim për ligjin, ky është interpretim politik. Po bëj interpretimin tim dhe ke qindra dhe mijëra studime për këtë lloj gjëje të cilat thon, në çastin që ty ligji të del nga jashtë dhe e bën një dore tret biznesmen apo do kushtet kushtetuese dhe i ligjit rrezore. Një sekond. Tani procedura jap një interpretim politologjik, jo politik, politologjik. Kemi edhe dosjen 5D që ka të bëjë me financimin e fushatës. Të gjithë personat kanë qenë drejtorë fushate. Dhe në këtë lloj rasti, dosja 5D, po aq sa është çështje korruptive, kemi të bëjmë edhe me financimin e fushatave që bëhet nga subjekt politike në Shqipëri. Tani ke hapur një argument shumë të rëndësishëm që unë do doja ta diskutoni me Çanin. Talëm se kemi dy fabulativë. E bënda atë, po kjo ka nevojë prokuroria speciale. Jo, këtu është gjithë. Prokuroria, ka kap tani. Po pra, prokuroria speciale e ka vajtur në asht të gjithë problemit. Po prokuroria speciale ama nuk a do t'ia dali sistemin politik. A do është çështje tjetër. A do t'ia dali prokuroria speciale përballë Veliajit, unë mendoj se ja del. Përballë Ramës se ka të vështirë, për çfarë arsyeje? Rama ka gati dhe e ka çuar te Euraliusi nga një burim i brendshëm që kanë pasur nga deputetët, e ka çuar te Euraliusi draftin për ndryshimin e reformës në drejtësi. Ky lloj drafti për ndryshimin e reformës në drejtësi i heq kompetenca prokurorëve të Spakut. Euraliusi e ka kthyer menjëherë mbrapsht një gjë të tillë. Vetë sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken në qendër vëmendjes tij kishte reformën në drejtësi. Që do të thotë, në çastin që ne do të shohim që do të afrohen afër kryeministrit Edi Rama, Rama ka Partinë Socialiste dhe votat për të ndryshuar reformën në drejtësi dhe për të goditur Spakun. A do të shkojë deri tek Veliaj? Kjo ngelet për tu parë. Shohim që kemi një Veliaj të trëmbur, kemi nga ana e Partisë Socialiste që thon kjo është telenovela e radhës. Kemi opozitën e cila tenton ta kapitalizoj, por është tepër e përçar dhe do të luaj lojën sërish si luante me Metën, me Ramën dhe me Nanon, pra të ngrem Ramën për të goditur Nanon. Dhe në këtë lloj kuptimi un shoh ka një tendencë për ta kapitalizuar nga për ta përmbyllur. Ka një tendencë për ta kapitalizuar nga opozita, nuk e di se sa do ta kapitalizoj. 5D-ja i ka vajtur në zemër problemit të financimit të fushatës me lekët. Atëre, erdhet tek pika që unë doja të thoja që në fillim, do ma lesh një minutë, Çan, shumë e rëndësishme. Për një minutë vetëm. Përfundimi i Tangentopolit në Itali para 30 vitesh, në kohën kur ra Craxi, Andreotti, ra sistemi 5 partive që mbajti Italinë 40 vjet kundra komunistëve. Një intermezzo, te Tangentopoli ka qenë si amerikane? Ky është interpretimi, po them, okay.
un po them arsyetimin politik, mund të rrit të bëj historinë Tangentopolit, pasi un kam shumë miqë. Po kanë qenë amerikanët brenda. Kanë subjekte, prit mbaroj, mos merr gjëra që cia merret me tjetër punë. Është një histori shumë e gjatë, por e bëjmë një emision tjetër. Vit përfundimi do të thonë se bën edhe asnjëherë. Përfundimi i historisë së Tangentopolit është fakti i financimit, i mënyrës së financimit të sistemit politik në Itali. Që ish kryeministri Craxi që pastaj vdiq në ekzil. Betino kishte një valixhe me që, para. Jo, s'kish valixhe me para, këto janë prallla. Ishte fjalimi i tij që ai tha, po, është vërtet ne kemi financuar sistemin. Jemi financuar. Do më djosh, shkosh i vend YouTube çka ka thën, do ja them publikut. Tha, po, ne kemi financuar sistemin ton politik në mënyrë të palishme, pasi politika kushton shumë dhe ne këto. Dhe ne përball kemi pas 480 agjenci të KGB-s që financonin opozitën. E ka thënë Craxi në parlamentin italian, e ka thënë në dy intervista. Të flas, të them para 30 vite. Të njëjtin sistem ka majtë dhe Andreoti. Dhe unë po të them ty, ne e dim të gjithë që në Shqipëri të zgjedhësh një deputet kushton diku te 1 milion dollar kur bëhet fushtata zgjedhore, me koncerte, me karburante, me njerëz, me bukë, me dreka darka. Edhe dy shkon. Dhe unë se di sa shkon, po them pak a shumë, kanë qenë kandidat për deputet në 2005 për balë Ilir Usmalit, dhe atëherë kushton të shumë. Imagino sa kushton sot. Dhe ai deputet me rrogën 2000 euro, këtu ka diçka që shkon në ekonomi, se një njëri që me rrogën 2000 euro nuk mund të kushtoj 1 milion dolar. Pra sistemi politik që financon partit tonat politike, është i palishëm sepse është një sistem që bëhet në rrogoz, në atë që shef publiku. Pra ka ardhur koha që këto punë të mos zgjidhen më me prokuror, sepse nuk do mundet prokurori të futë në burg gjithë parlamentin, se i bie gru shteti, i bie që sistemi politik i vendit të reformohet dhe dikush të mendojë se si do financohet sistemi politik i vendit në mënyrë që ky sistem politik të mos jetë kriminal. Ka që thjesht është, po kjo nuk ka të bëjë me prokurorët, të një prokurorie posaçme apo jo të posaçme. Kjo të ka të bëjë me sistemin politik të vendit. E, ne ikim në një pauzë vogël zonja zotrin. Ora është 22:08 minuta dhe rikthehemi sepse do flasim pak. Ka ndodhur një gjë të mëshme në Izrael. Kthehemi pas pak. Internet kudo në Shqipëri duke filluar nga 1300 lek. MCN, get connected. Faturo me MCN Rapid Cloud. Për vetëm 4300 lek në vit, ju mund të fiskalizoni të gjitha faturat nëpërmjet browserit tuaj, pa asnjë limit dhe për çdo lloj fature. Duke filluar nga 4300 lek në vit për të fiskalizuar biznesin tuaj, regjistrohu tani në faqen faturo.al. Faturo me MCN. Futet vetëm një kompani, edhe chat GPT-ja, që si e thetja e kompesha? GPT-ja. A, shumë, do boj analiz me algoritm, e ne do përzjedhja te që merito. Po aty një kompani ishte, po. Po të shi, chat GPT-ja ka fajn që ka ju një kompani, po dhe atë do analizdoj me algoritm, e. Ta, durmaj, ta, këtima! Shnet! Kthes na moni jeta, po kshu s'ja vleka. Po kshu s'ja vleka, s'na e un pun ku leta. S'kena lek në gjepa, s'blem do t'gop në kosit. Un do jepja jetën të kthe e ko e tosit. Gja Meloni, kryeministre Italisë. Pari pushimet në bigjet e Shqipërisë. Hajde Gjorgja, hajde Gjorgja, hajde ti në vlosh. Bej centralin, bej centralin, bej centralin, bej centralin. Ja erdi. Qa e ka kjo shokën gushtë e Rion Velia? Riki Martin. Riki Martin. Ja, erdi aji, 3-4 erë. Ku do vejmë? Ka shkollë, mas ta këtë ashashin një këtë dire shkollë, se ke përësyrë se kur ashtë e në qikë më larkë, e në përtojnë, e në pinë më pak, e rëllojnë, se të thonjë një po kush do i këta bleje.
spektakli më i madh i bukurisë shqiptare. Miss Universe Albania and Kosova 2024. Po afron. Do të jemi bashkë në dy net transmetimi live, në natën gjysmëfinale në Prishtinë dhe natën e madhe finale në Tiranë. Cilat janë dy miset fituese të këtij edicioni, që do na përfaqësojnë në Miss Universe 2024. Ju presim me datë 8 qershor në finalen e madhe në Pallatin e Kongresëve, live nga MCN Televizion, ora 20:00. E ardhmja është vajzë. Programi që bëri bashk 200 gra e vajza anëmban Shqipërisë e që mblodhi rreth vetes mbar shqiptarët anëmban botës. When I'm low, how do you always know? You're right there to save me at the end of my road. Zonja e zotrinj, e ardhmja është vajzë, një sezonin e 4. When the whole world has craven you my saving grace. Edhe djemt janë ndjekës shumë të rëndësishëm për ne. Ndaj edhe ata më sipon në presë. Some superpower I don't understand. You make me wonder, woman, how do you do it? Some super. E ardhmja është vajzë në televizionin MCN. Na ndiqni. Ju është bërë një padrejtësi? Keni një problem që ju shqetëson dhe nuk po jepni dot zgjidhjen? Doni të denonconi një rast korrupsioni? Ju ka ndodhur të përballeni me zyrtar që shkelin haptas ligjin? Mos ngurroni të drejtoheni në redaksinë e emisionit investigativ Xhadat në MCN TV. Do shihemi çdo të shtunë në ekranin e MCN TV. Prej orës 12 deri në orën 13, me mua Arsen Ruston do të shohim fakte e dokumenta. Do të intervistojmë protagonistë aktualitetit. Pazare për të bërë ndryshime kufive. Dhe unë ja kam thënë ashimin të syje, mi zënë, ja kam thënë, zënë, ndryshime kufive është vetëm projekt rusht. Kush ka futut, do t'haj kokën. Edhe ja hëngri kokën. Edhe jemi live, duket. Asa bugur, atë qarë perle. E kush ka ja, futut? Përqenë shumë që ne fillojmë emisionin pa na lemëruar njeri. Dhe ora në këtë moment është 22:15 minuta, zënë, zotë, jemi në scrolling, si çdo të mërkurë në ora 9 darkës dhe në orën 11 darkës për qefin ton me Sebastian Zonjën, Flogert Muçën, Marsit Gupin dhe Shpend Gashin, dy miqt e mi si çdo të mërkur që i kam gjithmonë me vete, her pas here, kur ne kemi dëshirë, jo nevojë, marrin dhe të ftuar në këtë emision për t'i dhënë pak ngjyrë. Sot ne kemi Ilir Kullën, një mik timi të vjetër, me të cilin kam një rrugëtim që nga viti 1998 e Gazeta Shqiptare. Dhe jam shumë i kënaqur që shumë i kënaqur, po, që ka qenë rrugë dirbë, që shumë i kënaqur që me Kullën kemi një bashkëpunim kaq të gjatë dhe kaq të pafyshëm. Dhe që s'ka për të thyer asnjëherë, për të ja fjalën. Sepse un kam pas bashkëpunim edhe me personazhe të tjerë, të cilët sigurisht s'kan mundur dot, s'kan pasur kurajën që të vazhdojnë gjatë. Humbi rrugës, humbi rrugës. Erozioni i kanë firruar rrugës. Kështu që u tani dua t'ju lajmëroj, dua t'ju lajmëroj që dua t'ju lajmëroj një sekond, sepse e kisha këtu, se ne scrolling kemi duke bërë. Siç është vetëm emri i emisionit. Ja një sekond, që pastaj ledio ta ketë gati. Irani
Irani ka kërcënuar Izraelin dhe është një kërcënim që nuk është se ka ndodhur, ndodh, gjithmonë ka kërcënuar Irani Izraelin, por kësa radhe për një gjë konkrete. Duhet kujtuar se vetëm pak ditë më parë, ambasada e Iranit në Damask, rezidenca e Iranit në Damask, në Siri, u bombardua nga Izraelitët. Kam përshtypjen Ledio ka disa skrollingje që ne do e shohim tani, dhe me njerë do praset pyetje në ekran, Irani kërcënon Izraelin, s'keni parë gjë akoma, na doli prapë, edhe këtu kjo shprehje e Ramsit. I jepi Ledio. Yesterday, the Iranian diplomatic premises in Damascus, Syria, were hit by an airstrike, causing the death of 7 Iranian personnel and severe damage to the premises. This is a grave violation of the UN Charter and international law, and a breach of the sovereignty of both Syria and Iran. This attack is of an extremely vicious nature. China strongly condemns this attack. To win this war, we must destroy the remaining Hamas battalions in Rafah. If not, Hamas will regroup, rearm, and reconquer Gaza. And then we're back to square one. And that's an intolerable threat that we cannot accept. We will finish the job in Rafah while enabling the civilian population to get out of harm's way. We've taken measures to minimize civilian casualties that no other army has taken in history. Why is Iran involved in so many conflicts? In Syria, Iran backed the Syrian government because both countries shared enemies and the two have had a long-standing alliance. Iran also supports Hezbollah, which is a militant group based out of Lebanon that is adversarial towards Israel. They have also provided support to Hamas in Gaza, who is an extreme enemy of Israel as they are currently at war. Ky ishte ministri i jashtëm i Iranit, kulla, apo jo? Po. Shkurtimisht, kulla, çfarë po ndodh, vëlla? Është një kërcënim ndryshe nga të tjerët, ky pse ka tërheqë vëmendjen e gjithë mediave botërore? Çdo të thotë Irani që s'keni parë gjë akoma. E ta them. Për herë të parë, që nga fillimi i konfliktit 6 muaj përpara, kaloi 6 muaj që ka filluar konflikti, ne kemi pasur një përballje ushtarake direkte të Izraelit me Iranin. Pra, avioni izraelit kanë bombarduar rezidencën që është ngjitur me ambasadën iraniane në Damask. Është një vend që un kam qenë shpesh edhe e njoh mirë si zonë, pra është një nga zonat qendrore të Damaskut. Nuk dihet sa vete janë vrarë atje në atë moment. Dihet që janë vrarë 7 operativ të gardës revolucionare, që nuk kuptohet shërbim sekret dhe gardë revolucionare të Iranit, por më shumë se sa kush është vrarë, edhe ajo ka një rëndësi domethënë. Është fakti që Izraeli ka goditur drejt për drejt Iranit. Pra, që nga fillimi i konfliktit deri tani, ne nuk kemi pasur ndonjë përballje drejt për drejt. Po, pra, ka qenë gjithmonë me supozuar. Po, po. Po çfarë ndodhi pra kulla? Çfarë tani Netanyahu që prit ka një shpjegim. Çështja është që lufta në Gaza, siç ta pata parashikuar që është kolla e thyrsh, po nuk është kolla e dalësh nga Gaza. Dhe temi ka ngecur dhe i ka krijuar Izraelit problemet të mëdhaja me aleatët e vetë në Perëndim. Pasi aleatët e Izraelit në Perëndim është vërtet që mbrojnë Izraelin, por në të njëjtën kohë nuk duan të humbasin aleatët e tyre arab, nuk duan të humbasin Katarin, nuk duan të humbasin Egjiptin, nuk duan të humbasin Algjerinë, e cila furnizon Evropën me gaz në mënyrë që mos marrin gazin rus, nuk duan të humbasin Arabinë Saudite. Dhe për këtë arsye, ata duan që ta çajnë këtë front dhe i thonë Izraelit stop, mos vazhdo më në Gaza. Por nga ana tjetër, Izraeli, i cili është armatosur prej kohësh për pjesën veriore, sepse lufta e fundit që ka bërë Izraeli ka qenë 2006, në atë kohë ka qenë kryeministri Olmert në Izrael, e ka bërë me Hezbollahun, Izraeli javët e fundit ka shtuar goditjet pra
shtuar konflikti me Hezbollahun në veri. Në veri, po. Dhe me bazat e Hezbollahut në jugun e Libanit. E Libanit, por në pjesën që shkon nga Lugina e Bekas, që shkon nga Kufiri me Sirin. Ah, okay. Ki parasysh që në përshkak të ngjarjeve të 10-12 viteve përpara, në Siri, Siria është ndarë në një formë territoriale, pra, si më thënë, federative, ku zona e Damaskut që shkon deri në Bregdet Latakiet është kontroluar komplet nga njerëzit e Asadit, por sistemi Asad dhe sistemi ushtarak në Siri, që duhet ta themi, nuk është sistem fetar qeverisës, kontrolohet dhe është mbrojtur nga rusët, pra janë rusët ata që mbajnë. Pra në Siri të momente janë dhe Amerikanët dhe rusët? Amerikanët janë në një teritor që, si me thënë, është në Kurdistan. Qarë, qarë. Nuk është se... Po rusët jasme. Ku janë? Rusët janë në Bregdet, këtu pra ku sistemi Asad, në Damask, në zonën që është në kontrolin, do me thënë... Qa ka tjetër ati tani? Ka dhe francezë e shumë duket anglezë? Jo, aty janë iranianët, të cilët janë të shpërndarë këtu tutje të hu në disa zona, në disa territore. Dhe këto në përmjet sisteme operative që ata kanë me popullsin shiite në Siri, po ki parasysh që në Siri shiitet nuk janë shumicë, janë pakicë. Dhe Siria është përdorë si një territor për ta lidhur pra ushtarakisht nga toka, pra nga Iraku, me që kur futën Amerikanët para 21 vjetësh, Iraku bën një zgjatim i Iranit de facto, ndryshe s'do kishin sjellë këta iranianët që kemi në këtu të opozitës në Tashraf 3, që s'do kishin sjellë Shqipërisë, se do rrinë atje akoma, nga veri u Irakut, fute në Siri dhe shkojnë në Liban. Pra, nga Libani, njësit e gardës revolucionare, edhe Hezbollahu, por edhe milicit të tjera pro-iraniane, e rezikojnë një front të dytë për Izraelin. Pra Izraelin, në mënyrë që të mundohet të shmangi një front të dytë në veri, pasi ka ngecur në Gaza dhe situata është ajo që është mos rrim të i përshkruajmë Gaza, ka bombarduar në mënyrë, si më thënë, të detajuar baza dhe qendra stërvitore të Iranit, përfshi dhe ka kërkuar eliminimin dhe disa nga krerve kryesor operativ që janë në këto operacion. Prandaj era rezidencës thuati. Prandaj era rezidencës. Po çfarë është kjo kundërshtim tani që atë të mosulmojnë ata se nuk e kuptoj. Jo, për të eliminuar këta që kanë qenë në vit parë, siç u vra general Kasami para 4 viteve. Ishte Trumpi po që doli Trumpi tha e vram tha e. Tani, nëse aty dolën amerikanët dhe than, të gjithë kemi ditur që janë izraelitët, por than amerikanët e kemi bërë edhe u mbyll këtu mohabet. Ja, nuk i shpall luftë Amerikës dhe u mbyll aty. Ndërkohë me Izraelin, çështja është ndryshe. Në formë që ata mos humbasin pushtetin tani në Teheran, sepse ata kanë probleme të mëdha të brendshme, ata duhet të japin një kundërpërgjigje diku Izrael. Dhe çfarë do ndodhë tani kullo? Tani o do ndodhë ndonjë gjë brenda territorit të Izraelit, kjo është arsye pse Netanyahu ka ngritur tensionin, ose do ndodhë në goditje në një ambasadë ose në një subjekt ose në jani ose në gjë do ndodhë diçka kundër një objekti. I thua është e pamundur që ata të mos bëjnë diçka. Është e pamundur që iranianët ta kalojnë kështu, pasi kjo gjë do t'i rrezonte besueshmërinë e brendshme. Kjo gjë ka rritur tensionin perëndim sepse e kuptojnë që kjo do të thotë një zgjerim i konfliktit. Zgjerimi i fushës luftës. Pra, që do të thotë jo vetëm të mos mbyllet ajo. Michel Houellebecq. Tik tak kërkojnë në Gaza, në Rafa atje, po do të thotë që të hapet edhe një problem shumë më i madh, duke pas parasysh që iranianët qëndrojnë pas hudhëve në Jemen. Pas hudhëve? Po. Po patjetër. Dhe pra fronti rrezikon të zjerohet, prandaj janë ngritur tensionet. Sepse si në çdo rast, kur nënvlerëson diçka, ajo bëhet shumë më e madhe. Një pyetje kam unë kulla. Ti mendon që pasi të mbarojnë zgjedhjet në Amerikë në nëntor, do kemi një ndryshim të dinamikës luftrave qoftë në Ukrainë, qoftë në Izrael, apo do vazhdoj po njësoj, nuk ka lidhje me zgjedhjet në Amerikë? Unë mendoj që ne do kemi një luftë për një kohë gjatë, përsa kohë nuk jepet zgjedhje probleme. Dhe... Pra, ti nuk i lidh me zgjedhjet direkt në Amerikë? Jo, zgjedhjet do jenë të ndikuara nga ngjarjet që ndodhin dhe do marrë një pozicion kush fiton. Nuk janë pra aktorë të rinj, qoftë të vjetër që mund të fitojnë atje, ata që do diktojnë vazhdimin e luftës ose jo. Çani, kthehemi tek pika. Çfarë do bëj presidenti i ri amerikan, kushdo qoftë, Trumpi apo Bideni? Do i thot Izraelit i detyruar të zbatosh marrëveshjen 93-shit pra ta njohësh pavarësinë e shtetit palestinez? Se vetëm me njohjen e pavarësisë shtetit palestinez do të shuhej lufta atje dhe arabët do detyroheshin të shkputeshin nga Irani, edhe nga Kina, edhe nga Rusia, përsa kohë nuk njehet shteti palestinez dhe Izraeli s'ka rëndësi se kush është në qeveri.
do vazhdoj të ketë këtë qëndrim, me apo pa armatime, me ose pa luftë, kundra njohjes së shtetit palestinez, kriza atje është permanente dhe do jetë në afat gjatë. E kuptova. Për sa kohë ngelet e pa definuar çështja e kufinjve në atë që ka qenë dikur ish perandori e madhe Bashkimi Sovjetik, ku prandaj kjo është arsye pse rusët duan ndryshim e kufinjve, duke filluar nga Malezia deri në Japoni. Aq kohë ka tension dhe ka projekcion për të patur një luftë madhe, pra do duhet një marrëveshje shumë e madhe, pra siç u bë Daytoni para 29 vitesh në përfundimin e luftës në Bosnjë. Do duhet një Dayton botror për t'i dhënë secilit nga një ekuilibër. Po gjithë këtë ti duhet ta përkthesh pastaj në ekonomi. Çfarë po ndodh me ekonominë botërore? Para disa ditësh, amerikanët, duke parë që pas inflacionit madh ka filluar deflacioni madh, kanë paralajmëruar që nuk do të eksportojnë më gaze, nuk duhet të mbarojnë gazin në sasinë e brendshme të tyre. Dhe kjo gjë do të bëjë që tregjet ndërkombëtare të ketë edhe një herë ngritje të lëndëve të para. Pra do rritë, do fillojnë të rritë të çmimet. Shiko, çfarë do që të ndodhë, pra një politikë amerikane me Trumpin, e cila është proteksioniste, që do doj forcimin e ekonomisë amerikane nga brenda, dhe do doj që të ketë parametrat kryesor të shtetës amerikan, duke i thënë se cilit merrni përsipër çfarë do bëni punë të juaj, ne nuk e shmangim dot që këto lufta do kenë pastaj do jenë të ndikuara dhe nga ndryshimet ekonomike që po i ndodhin. Kemi hyrë në ekonomi lufte, për atë që këta strategët e qenë ekonomi prekosh, lufte. Kemi hyrë. Prekosh. Pra, edhe pse lufta do vazhdoj gjatë, thua ti, pra, se thua do ketë gjithmonë, pra, se thua kjo, do vritë njerëz, po ndërkohë ekonomia do rritet. Nga janari këtij viti u bë zgjerimi i BRICS-it dhe unë ta kam thënë ku Serbia kërkoi të jetë pjesë e BRICS-it. Ku Serbia kërkoi të jetë pjesë e BRICS-it. Unë ta kam thënë këtë dhe, do e lëm për të zonë e lirë të premte. Po, po unë ta kam thënë. U jo ti si të premten po, e jashtë. Unë ta kam thënë që këtu halli i madh është çfarë do bëhet me gjashtë kanë të 60 minuta këtë. Me ekonominë botërore. Ti Flogerti Sebastian. Dhe çfarë do bëhet me BRICS-in? Ndaj është një tezë idiote që këta budallënjtë e Brukselit nuk duan të sjerohen më në Ballkan. Dhe vën kushte nga më idiotët. Zgjerimi është politik, nëse ti do zgjerohesh, duhet zgjerohesh. Sepse dal nga dal, jo vetëm Serbia, po dhe në i vënd tjetër do thotë pritëlla se do kalujme pjesën tjetër kodës. Po sigurisht. Kulla, këtu nuk do flasim më, sepse kam dhe dy çështje, dy pyetje tjera që do të tretoj me kullën dhe kohën nuk në lejon, kështu që kulla e mbroj pjesën e vetë, analizën e vetë brillante që diti bëj vetëm kulla, përse e përket. Përse flet kulla ka një gjithë, ka një specifik nga gjithë analizat e tjera. Që? Futet edhe në geostrategi. Pra kulla e njef edhe zonat, njef edhe... Se i ka prekur vete, ka dhe njohje direkte me njerëzit. Ka njohje direkte, pra, ta shpjegon, është me të vërtet në jug Libanit, po nuk është me të vërtet në jug, por është... Viri me... Në më dhënë, ta si më të prekshme. është pel kullava, pra ndaj unë e kanë qefë... Se është njohje, është o thotë... Njef dhe personajët. Njef dhe njef personajët. Hezbollahu, me që ma hape këtë, Hezbollahu ka 20 vjetë që vetë financohet në përmjet eksportimit të hashashit nga jo zonë. Po, e kam gjuar. Ka 20 vjetë, jo një ditë. Vetë financohet nga eksportimi i hashashit. Në atë zonë mbjellin hashash me shumicë dhe eksportojnë dhe vetë. Në atë zonë që ke fjalën për jugun e Libanit. Zonën e Bekas. Për jugun e Libanit. Po, dhe aty ka dy gjëra që rriten. O hashashi me shumicë ose janë vreshtat ku bëhet një verë jashtëzakonshme libaneze. Ke parasysh verën libaneze? Kam dëgjuar që është një verë pa parë. Pra ata këta bëjnë atë zonë atje, hashash dhe verë. Po ja patasjell një herë dy shishe verë ish ambasadorit italian Tiranë Janucit, ja mora në Beirut e ja solla sa i ka qenë ambasador në Liban. Edhe sa i pagam që me Fatosnanën për drekte, sa i pa ato tha, mos ta i ke marrë atje, po tha që kam. Po e dinte. Po e dinte. Gash. Po. E njëta pyetje edhe për ty. Irani kësaj radhe godet fort dhe ku? Unë mendoj. Godet në Izrael apo godet do një ambasadë izraelite diku tjetër? Ti ja kthej me të njëjtin monedë. Nuk besoj se Irani do t'i futet Izraelit për të njëjtën arsye që zoti Kulla tha, pasi amerikanët pranuan që e vran ata atë generalin e famshëm, u mbyll çdo gjë aty sepse Irani nuk mund t'i hapi dot luftë Amerikës. Dhe duke ecur sipas kësaj logjike, Izraeli është Amerika në linjën e mesme, shteti i cili ka Amerikën. Shteti 52 i Amerikës. Shteti 52 i Amerikës, kështu që Irani si 52 jemi ne. Po. Po tamam, bravo. 53, bravo. Po. Shteti 53 i Amerikës. Ave Maria. Dhe duke ecur sipas kësaj logjike, dalim tek pyetja që bëri ti, do të mund birit në një konsullat që izraelitë në një shtet tjetër ku ata mund të kenë influencë shumë herë më të madhe se sa në territorin e Izraelit.
Ideja është unë e shof, vazhdoj të shof që tretimi politike dhe retorikës publike po kalohet midis Yllit Davidit edhe Gjysmë Hënës. Edhe kjo është shumë e rrezikshme. Për posës të gjitha tyre gjërave të ekspertizit që ta zoti Kulla, ekonomia luftës, gazi, ndryshimi që mund të ndodhi nëntor 2024-s, sepse sot në Amerika ka dy rryma, është globalizmi dhe izolacionizmi. Trumpi është izolacionist, pra të merreme me Amerikën, dhe kjo do ketë pasoja kolaterale në gjithë gamën e madhë, në rrjetin e madhë botror. Sepse do duhet që këtyre fuqive tjera europiane, cilat janë deficitare të përballen me probleme shumë herë më të mëdha se sa ato mund të përballen. Mund t'ju bëjtë mirë, ëh, sepse ju thotë tyre vendeve tani do. Mirë ishi veten tuaj dorë apo jo? Se më gjithmonë do të bëj. Koha nuk është në favorin e tyre. Se mund të jetë mirë në afat gjatë, po në afat shkurtë, në afat mesëm, do duhet të përballen me shumë problematika. Qartë. Pastaj është edhe ajo që thotë zoti Kulla është BRICS-i, që edhe unë e kam prekur shumë herë në analizat e mia, që është një strukturë homologe antagoniste e NATO-s, e cila po zgjerohet. Jo, është kundërta. Ata s'kan bashkim ushtarak, ata kanë vetëm bashkim ekonomik. Do shkojnë drejt asaj. Si intereson fare. Besoj se do shkojnë drejt asaj. Nuk i intereson fare. Sepse është parakusht. Nuk i intereson fare, ata po bëjnë atë që ka bërë Amerika gjatë luftës së ftohtë. Po i hapin, pra Amerika i hapi shumë fronte bashkimit sovjetik. Hapi çetërbelt thotë. Amerika i hapi shumë fronte bashkimit sovjetik, bashkimi sovjetik u hapur darën ashtu. Dhe këta po i hapin shumë fronte amerikanëve. Prandaj Trumpi thotë që duhet merreni me gjërat tona, pra secili duhet merret me vetat. Nëse gjithsesi unë mendoj se ekonomia e madhe do të shkojë drejt një bashkimi ushtarak sepse do ja diktojnë kushtet. Sepse mendoj se mbetet për të parë. Mbetet për të parë, po pse ja brisi pa përshtori e largë se nuk është se. Ata janë fillimet e veta. Për sa i përket deklaratave të ministrit të jashtëm, ajo që më bëri mua përshtypjen deklaratën e tij ishte thirrje që zotëria i bënte Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në qoftë se doni të ruani një lloj stabiliteti në këtë distabilitet në rajon, përpiqeni të kontrolloni Izraelin. Kjo, domethënë, është një lloj loja shaut është hapur tani më. Edhe kjo është fillimi. Pra shejtanët kanë dalë nga gjitha shishet. Shejtanët kanë dalë nga gjitha shishet dhe ky është fillimi i një konflikti. Ne akoma nuk jemi në kulmin e konfliktit. Por gjithsesi është konflikt i kontrolluar për momentin. Absolutisht është konflikt i kontrolluar sepse asnjëri nuk ka interes që të përballen sepse kalon. Çdo të ndodhte për shembull larg qofshi ose një kamikaz me një valizhe me mbetje përthamore do shpërthente diku. Atëra gjë e parë që duhet të merresh. Ishte lajm apo pyetje? Jo, pyetje retorike, pra çdo të ndodhte. Pyetje retorike, çdo të ndodhte. Po edhe ajo, mbetje përthamore kontrolluar. Po kontrolluar për praktikë përthamore. Taktike. Ideja është domethënë që kjo pastaj është punë e inteligjencave, shërbimeve inteligjence, si mundsi që një kamikaz të ketë vetë përthamore. Po mund të ketë, mund ashtu se s'ka ndonjë, ka tregzi sot, po s'është ky problemi. Ajo pastaj është fundi. Pra këtu është problemi. Pra shtetet. Aty është fillimi i fundit. Pra aty është fundi direkt. Shtetet hyn dhe po kështu ka filluar lufta parabotërore me vrasjen e Francës. Po, ai ishte pretekst. E princit Ferdinand. Pra çështja është që palët duhet të angazhohen për të mos lejuar dikë të krijojë një pretekst, të po themi. Dhe unë jam i bindur që ju jeni i bindur dhe e dini që përpos gjithë këtyre deklaratave dhe retorikave publike që bëjnë liderat, inteligjencat janë duke bashkëpunuar, edhe pse janë antagoniste me njëra tjetrën për shkangur për dit, fatalitete. Për ditë inteligjenca e kjo s'është sekret, po unë do ta them, domethënë. Është apo s'është sekret? S'është sekret. Nuk është sekret, po nuk e din shumë vetë. Po, për ditë takohen në Kairo, disa përfaqësues të Mossadit me disa përfaqësues të Hamasit, inteligjenca izraelite me inteligjencën e Hamasit, me shërbimet e Katarit, me shërbimet amerikane dhe me shërbimet... Diplomaci shërbimesh. Është diplomaci sepse i ruajn fatalitetit, është Katar si sa. Kështu ka qenë bota gjithmonë, nuk është puna se është punim për forca. Dakor, dakor. Ishte çudi, po mos e do ishte çudi, po mos e ekziston. Me kundërshtarin ulesh më shumë se sa me mikun. Normal. Dhe sa më shumë tulen ata thua ti, kullaha që pak është mundësia që të shpërthejë ai me atë valixhen. Pa ishme pak, sepse ata janë gjithmonë në kontrolin e dikujt. Min me sahat, po e kontrolua, shpratimi kontrolua. E për që fa ndodhin Mosk? Ajo që ndodhin Mosk, ishte indikatore e sa që mund ndodhin përëndim. Po. Për ndaj kanë ngritur përëndimore të alarmi, se kur ndodhë atje, mund ndodhë dhe këte. Sebastian, dhe pasaj do lë Gupin dhe Flogertin, që të Flogertin njërë do duha të bë një koment të shkurtër, se si ka mundësi që audienca shqiptare, të rikthehemi, por në mes kësaj pyetje, është e interesuar ka i shumë dhe për gjitha që duke sigur janë shumë lagnesh, që në fakt nuk janë. Unë besoj se ka një brez shqit që Irani e ka përvijuar në Irak dhe në Siri. Dhe sa ty do më thua shumë mësumë antikiteti, vëlla. Dhe ky brez, shqit... Ka ti të dhe ambyllu me këti gjithë, se kemi në i fabur tjetër. Aktualisht që flasim është problem për Izraelin. Unë mendoj se
lobingu i shtetit Izraelit në vëndet ndryshmet botës është aji cili e paracet si kur Amerika dhe Izraeli janë një, kur në të vërtet nuk janë një, interesat amerikane dhe interesat... Kjo Amerikë dhe Izraelis është. Shteti Amerikan... Jo, kjo Amerikë, Amerika për para ka qënë. Shteti Amerikan ka interesat e veta. Çdo shtet në botë ka interesat e veta geostrategike. A është Izraeli... Ja, se po të ndjekë, në kujdes se të një shumë bukur, shumë inteligente. Pra ka një brez shit që po përvijohet. Pre, ku shë krijuar brezin shit? Brezin shit e ka krijuar Irani me proksit e veta. Jo, jo. Është ndima, është... Ja, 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 brezin shit të themë ku shë krijuar. Ta përfundoj. Jo, të themë ku shë krijuar brezin shit. Ndërhyrja idiote perëndimit për rrëzimin e Saddam Husseinit dhe krijimin e një Irani tjetër në Irak dhe pranvera arabe. Për sa kohë nuk kishin rënë regjimet, për shkak pranverës arabe, Izraeli ishte vendi më i sigurt. Dhe për më shumë se 50 vjet, kufiri më i sigurt i Izraelit ka qenë kufiri me Sirin. Në vërtet. Kisha alevit që ishin pushtet, pra nuk desha t'i hyj ka gjatë. Për Irak, po, pra, nuk desha që t'i hyja ka gjatë për të shkuar te kjo. Por po flasim për këtë brezin shit. Izraeli në vetvete nuk do që ta ketë një brez shit, sepse Irani vjen dhe të delin mes dhe me anësirisë, takohet, pik takohet aty me Rusinë, etjere, etjere, ato që i tha zoti kullë pak me erët. A do të godasi Irani Izraeli? Jo. Nuk e godet do dhe nuk ka për të goditur. Po pse? Asnjëra për palve nuk është interesuar për zgjerimin e artës konfliktit. O, a Izraeli? Regjimi Ajatollahëve. Era Izraeli, regjimi Ajatollahëve nuk është interesuar për luftë sepse bie vetë regjimin në një luftë e cila zmadhohet. Izraeli vetë nuk është interesuar për zgjeruar konfliktin. Izraeli ka ngecur në Gaza, se s'po di më se çfarë. Se Irak sa tani se do merrem me çështje konkrete sipas teje. Pse Irak në Damas? Atë ishin 5 komandantë në nivelit lart dhe 2 general. Po. Të gjitha proksit e Iranit kanë sjell probleme shumë nda për Izraelin aktualisht. Izraeli ka një tezë e cila thotë që do ta ngacmojë Iranin sepse Irani është drejtbërës bombës bërthamore. Izraeli aktualisht drejtbërës apo e ka, apo e ka bër? Ky ka qenë ndërysh. Zoti Kulla mund ta di më mirë. Ja do këtë mbaro do të them. Ka pasur një bisedë me Lavrovin për këtë. Po pra, ajo që mund të themi. Me dëshmitar, po do ta them, po vazhdo. Ajo që mund të themi në këtë lloj rasti, palët nuk do të kenë asnjëherë konflikt me njëri tjetrin. Kush janë të painteresuarit e mëdhenj për konflikt? Amerikanët. Nuk duan konflikt. Izraeli mundoi përditë të bëjë konflikt me Iranin, Irani mundoi përditë të bëjë konflikt me Izraelin, amerikanët do të bëjnë çfarëdo lloj gjëje që tjetër mundshme që aty mos ketë zgjerim të konfliktit. Do të thua, po zuan ata, nuk ka përpas. Nuk ka konflikt, në qoftë se ato nuk e duan një gjë të tillë. Edhe në qoftë se vjen diku. Po rusët si fut fare aty në këtë histori. Rusët janë fuqi e nivelit mesëm, kanë me të vërtetë shumë potencial të tjerë të tjerë. Ajo që po flasim ke dy superfuqi të mëdha në rajon. Janë amerikanët dhe kinezët. Këto të dy janë që bëjnë ligjin sot në rendin ndërkombëtar. Ata thua ti nuk duan konflikt. Nuk duan konflikt. Kina do që të bëjë tregti, amerikanët duan, nuk duan të hapin front të ri lufte. Në këtë mes, pra për çfarë po them? Irani mundet në bazë të paralajmërimit që ka dhënë, mundet që të godas një ambasadë izraelite lart qoftë, mundet që të ketë probleme në një goditje, uroj që kjo gjë të mbyllet, uroj që të mos ketë gjëra të këtilla etj etj, po për të treguar realist sa i përket çështjes. Do të ketë goditje njësoj siç goditi bazën amerikane. I tha që do jo godasim, ikën ushtarët dhe goditi sa baraka atje që kishin lënë amerikanët. Pra në këtë lloj kuptimi ishte goditje me paralajmërim. Në ushtri nuk ka goditje me paralajmërim. Edhe kur i goditi amerikanët pak kohë më parë, në Irak që ishte goditja, i paralajmëroi dhe i tha tani do i godasim goditja. Ato Ajatollahut i bën qefi njerëzve që kishin në Iran dhe në krahun tjetër të gjithë tani dolën të kënaqur. Izraeli aktualisht në Gaza ka probleme. Ka tërhequr të gjitha brigadat nga Kanjonisi, ka vetëm një brigadë të brendshme që ka ngelur. Po drejtohet drejt Rafas. Amerikanët po i thonë nuk do të shkosh në Rafa pa na paraqitur planin. Në Rafa janë 1.4 milion palestinezë. Nuk do të shkosh aty pa na paraqitur planin se si do t'i shpëtosh civilët. Problemi është shumë i madh për atë shefin e shtabit izraelit i cili ka marrë përsipër që të bëjë planin e luftës. Ai kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu i thot: "Zotëri i nderuar, unë dua që ti të zhdukësh Hamasin, përndryshe ne kthehemi në fazën e parë." Ky i thot Hamasin do e zhdukim ne, po këto rrinë në tokë. S'mund ta zhdukë dot Hamasin. Dakor, pranë rregull. Këto rrinë në tokë i thot. Përzej 2 milionë gjysh njerëz. Ah, pra. Kush është, i thot Hamasi? Hamasi i thot është ai një njerëz që nëse dallojmë, nuk ka uniform ushtarake, është luftë guerrile, e gjen në një shtëpi, e gjen diku tjetër, dikush ka vllajin, dikush ka tezën. Ti sa më shumë ndërhyn aty, aq më shumë ti kthen opinionin kundër teje. Sa më shumë ti ndërhyn aty, aq më shumë popullsi civile është duke vuajtur. Këtë lloj kuptimi po gjendet përballë një situate teje të vështirë, po humb mbështetjen e aliatëve amerikan, kanë zgjeruar jashtëzakonisht shumë retorikën kundër Izraelit.
Dhe për të folur për këtë sa e kishim tek puna e Iranit për të thënë edhe një herë. E tha për ditën nuk të godasi, e pa e them ndimin. Sepse të pa interesuarit e ndenjë janë Shtetet e Bashkuara. I kumbaroj e i masë, Sebastian. Shkurt. Floger shkurt çfarë vëlla? Çan do tani që shqiptarët dhe kjo është me prova tashmë nga audienca e YouTube-it që ne e nxorëm në fillim dhe që mund ta shikoni më njëherë se mbaroi ky emision në kanalin Zon Lelir Official. Edhe tani është aty. Edhe tani është domethë, po. Çan do të mund vaç çash ky interes kaq i madh. Dy arsye, mendoj unë. E para. E para arsye është instinkti njerëzor. Mm. Pra instinkti për të parë kur dikush përleshet, ë? Ne shohim dy njerëz që po rrihen, më shumë jemi të predispozuar të shohim sesa të shkojmë të ndajmë. Qartë, qartë. Dhe që nga se antikitetin e ka maestroja, po që nga antikiteti bëheshin këto betejat e famshme aty dhe shkonin për të parë e kështu me radhë. Kjo është e para dhe është njerëzore, që njerëzit janë kurioz për të parë kush do mundi kë dhe duan gjak, po. E dyta që dua të them është frika dhe do e lidh me një shprehje të Rumit. Rumi ishte poet dhe teolog islam e kështu me radhë, i shekullit 13 mos gabofsh. Rumi famshëm. Thoshte Rumiu. Rumiu. Muhammed e ka emrin e gjatë Rumi. Sa bujat e Rumi ti më perë, Rumi është perë, pa e paska Rumiu. Gjelal Muhammed. Si kuta këtit fortit të shjakot, Rumi. Po s'ka rënsi, një teolog i famshëm i shekullit 13 romun, Rumi thoshte, po më lërë, po është edhe... Poet dhe teolog, pra. Që unë kam lezuar që është dhe dietar islam edhe teolog, e më the thash. Pa i pa me rakë se Rumi ngele. Poet, Rumi, nga më të më dhe. Dakor, më i madhi Rumi, prandaj kam marrë më të madhi në Sebastian. Gjelaudin Rumi. Nese, ha. Tani, a i zotria thoshte, kur bota të gjynjëzon, jenë pozicionin e duhur për të lutur. Se është, ishte dhe dita i Bajramit sot. Dhe çfarë bën shqiptarët, kur bota po gjynjëzohet të kuptimin e propagandës madhe, lufta, do i bjeri kyë, shqiptarët e shkret, e ndjekin dhe lutën. Mm. Pra, nga frika... Po, është frika, thua ti. Sigurisht... A ishë motori kryesor, më shumë se sa kureshtja. Është një përshëmbull unë, që e shoh si propagandë dhe jo si gjë që do ndodhi realisht, unë jam kurios. E ndjek nga kurioziteti dhe mësoj nga kula dhe pak tjerë që janë si kula, që e njohin... Qartë. Në spak ka qëthel, që e njohin mirë terenin nga të katra ëndët dhe nga gjitha këndët, dhe ndjek për interes, për kulturë, por dhe për të kuptuar. Po nuk kam frikë, kam një loj kureshtje dhe intelektuale për të mësuar. Dhe sa, një pjesë marrë... Shumë tjerë e shojnë nga frika, sepse thonë e Serbia këtu, Kosova aty, Amerika aty, erdi këtu, se... Pra edhe media për punë e vetë, thua ti. Media bën punën më të madhe. Propaganda është ajo që e definon qoftë kureshtjen, qoftë frikën. Je ma, Flogert. Zotri, si mund të qetësojmë njerëzit, filozofi për këtë duhet. Filozofi nga ndonjëherë fuden luftë, po unë mendoj që kryesisht i qetëson. Po, kryesisht i qetëson. Jepi shiringën popullit tani. Më jep shiringën, të lutem, si ti qetësojmë njerëzit për të thënë që rreshiko se kjo botë nuk është asa që bukur sa na duket, pa asa që shumtuar sa na duket. E vërteta duhet të jetë diku në mes. Ç'na mëson antikitet? Drejt, unë do risjet në vëmendje një nga filozofët e historisë, person më të madhin, i cili është Tukididi. Një historian e filozofi... Tukididi! Po, në them Shqip, Tukididi. Tukididi, po. Me dy di. I cili është një historian i viteve 460-400 pa lindjes së Krishtit. Para Krishtit, po. Dhe i mbahet në veprën e tij mbi historinë e luftës së Peloponezit. Ka një sentencë, sepse në përmjet sentencave merret i gjithë parashtrimi dhe merret gjithë historia e mendimit të tij. Ai thotë këtë gjë që sekreti i lumturisë është liria dhe sekreti i lirisë është kurajoja. Sekreti lumturisë është liria dhe sekreti lirisë është kurajoja. Çdo të thotë. Ai parashton këtë gjë ndryshe nga Rodoti, i cili kishte edhe mendimin mitologjik në librin e tij historik, por Didi u bë më realist dhe ishte realist në mënyrën si trajtonte faktet historike dhe si trajtonte. Dhe është një nga autorët i cilëve i referohet më shumë. Ai bënte një dallim midis mënyrës së ndërveprimit politik të brendshëm dhe mënyrës se si një shtet ndërvepron me shtetet e tjera. Në këtë unë të dua ta kontekstualizoj me shtetin e Izraelit. Për të lidhur dhe me sentencën dhe mënyrën e ndërveprimit. Izraeli është një shteti i cili ka investuar shumë për ta fituar lirinë e tij, dhe ka investuar shumë në kurajo. Në kurajo? Po, normale. Me frontet e luftës e ka hapur. Sot ka dy nga organizatat më të forta aty në atë rajon, që janë Hamasi dhe Hezbollahu, të cilat praktikisht i kanë shpallur luftën, ose de facto. Mënyra si e shikoj unë. Dhe gjithashtu, këndvështrimi ka dhe ndërveprimin e tij politik, aliancë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për ta thjeshtuar fare, se unë jam njëri që më pëlqen parimi reduksionizmit, një nga gjërat që e mban në ekuilibër forcën, dhe sidomos si imponohet, është edhe mënyra se si zgjedh aliatët. Sot aliatët më i madh i Izraelit janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
vendi më i fuqishëm. Dhe jo më kot e morën shembull edhe më parë, dhe zoti Kulla dhe Shpendi, që në momentin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e morën vetë përsipër veprimtarinë, atëherë na Izraeli pati një parasysh një gjë që është vërtet ajo që thëti, por Tel Avivi është i vetmi kryeqytet që nuk merr urdhra nga Washingtoni. Dakor, kjo janë gre, kjo bën këtë ta them me e kuptoj, këtë ta them me shumë bindje se e di mirë. Jam dakord dhe kjo pasaj e përforcon shprehjen e sentencës që e kanë paguar shumë fort në Kurajo çmimin për lirinë e tyre. Duke mos marrë urdhra qoftë nga gringo. Qoftë nga ata. Sepse për izraelitët vlen ajo shprehje që kanë sicilianët, po, që më errësirë se mes NATO s'mund bëhet. Kështu që ata kanë provuar errësirën me luftën e dytë botërore, kupton? Kjo mendoj është ajo që mund të qetësojë njerëzit. Qose duan të jenë të lumtur, Kuraja është shmimi që duhet. Falenderoj shumë Gubi. Ndërkohë, shikoni se çfarë po bën Putini, ndërkohë se është perl planeti. Për qen zoti Kulla tha biseda me Lavrovin, unë nuk e tha. E kam. Po ma ndërpret pra. O po atëre, erdhëm te Rusia, erdhëm te Rusia. Jo, një sekondë, atëre prit tani se ti je i mafgash. Një sekondë tani. E the këtë? Po. Ikën ufshi Putini, nuk na duhet Putini për sonte. Zoti Kulla. Atëre kemi marrë këtë pyetje le dio. Kemi qenë një vizitë zyrtare drega me Besnik Mustafaj. Erdhëm ne për Putinin. Na atko ministri. Sa Putini, Lavrovi është më i madh. Na atko ministri i jashtëm. Dhe kemi qenë për drek me ministrin e jashtëm Lavrov në Moskë. Vetëm kujdes do të kujtosh njerëzve se pse kjo që po thua ti ka lidhje me pyetjen tonë që kemi në ekran. Pra se tham me raketat. Dhe me Iranin. Dhe atëherë sa kishte fituar pushtetin Hamasit. Kjo gjë ishte pashmangshme, ishte lajm i ditës ndërkombëtare. Ama ma tregos i prall, lutem, ma tregos kështu po. Dhe në bisedë sipër bie çështja e Hamasit edhe do më thënë Hamasit. Ku ishte tani ti? Ishte ti një. Ishim në Moskë, kjo ishte ministri Mustafaj. Ishte kush Mustafaj? Besim Mustafaj. Po. Ishte shefi kabinetit ky Leshkola, ambasadori, ishte ish ambasadori që ka qenë shefi zyres në Moskë që ka vdekur, ka qenë një burr i vjetër, një diplomat tjetër dhe unë. Dhe kjo ndodhte, kjo takim ndodhte në? Te dacha e Lavrovit në Moskë. A, në vitin? 2006, ka qenë shkurti 2006. Dacha është do me thëmë për ata i se kuptojnë? Është ajo rezidenca, shpia. Ilir, ka ndodhur më takim tjetër me Lavrovin pas ati vitin? Ka pas Ditmir Bushati, ka pas sa duesh. Edhe normal diplomaci do takohet. Edhe Ramci u takohet Lavrovin. Po them ministrat e jashtë. Janë takuar, mos gaboj, u takuan se ishte kur ishte Lavrovit të shi. Në Maqedoninë e Veriut. Ju keni qenë takim zyrtar atje? Takim zyrtar për takim zyrtar. Po, dhe ishim në drek zyrtare. Dhe që takime rastore. Po, ta shpikoj pra dhe bra çështja domethënë Irani. Po një sekondë jam si bjerë kështu tani me Iranin dakord, po çfarë hëngre do na thuash çka mund të tavoli, qose të mban mend. Nuk kanë kaluar shumë vite. Po ndonjë gjë që kanë bërë mendje për shkak. Ishte nepsiar, ai ishte Un kam këto se jam nepsiar për veta këto kaviar, haviarin këto gjëra domethënë. Ishin atje. Sa herë që po, ish sa herë që shkoj në Azerbajxhan un marr haviar me vete. A? Edhe sa Azerbajxhani ka shumë mirë belukën, e ka si Irani dhe si Rusia se kanë atë të detit Kaspik. Edhe pra çështja e mundësisë që Irani mund të përgatitet me armë bërthamore që është shqetësimi i gjithë botës. Pra Irani edhe mund ta pasuroj ose ka pasuruar teknikisht uraniumin e famshëm. Problemi është kush i jep raketat. Dhe raketat me gjuhet e të largët, me drejtim satelitor i kanë vetëm fuqitë mëdha. Rusia, se ato kanë satelitet. Rusia, Shqipëria, Kina, Britania. Tu është problemi, pra nuk është çështja. Po Franca ka gjithë pra. Edhe Franca, po, ka dhe po ne flasim në nivelet e larta janë këto, ka Talesi ka për shkak, ka edhe Leonardo. Madje lufta arshme është lufta hapsinore, nuk është. Pra, jo, kjo është lufta që ka filluar, lufta që ka filluar në Ukrainë është lufta e parë hapsinore, unë kam thënë në një emision të Çanit këtë gjë. Pra çështja është nuk është se kush ka mundësim për të pasuruar me uranium, apo kush mund të ketë armën bërthamore. Ndaj të thash unë ty valigjen, sepse valigja nuk ka nevojë që të vjetë në një raket. Çështja është kush kontrollon raketat dhe sistemet satelitore. Ajo që po ndodhë në Ukrajinë sot, është de facto dëshmia e kësaj, që unë po them që fuqit e mdhaja janë ato që kanë dhe teknologjin e madhe. Irani është një fuqi rajonale, por Irani nuk ka teknologjin dhe mundësin për ta fituar një luftë të tillë me Izraelin. Ndërkohë Izraeli ka një problem të madh, problemi më i madh i Izraelit është demografia. T'ia shpjegoj njerëzve. Përveç Bregut Perëndimor dhe Gazës,
25% e popullsisë së Izraelit është arabo-palestineze dhe është konkretisht e përqendruar kryesisht në veri. Në veri, 60% e popullsisë, pra po të them në Haifa, në Afula, në Nazaret, atje, është arabo-izraelite. Pra çështja çfarë do të bëjnë këta arabët nëse kjo popullsi vazhdon dhe rritet? Kjo është arsyeja pse të djathtët në Izrael flasin për zgjerimin e kibuceve në tokat e shenjta që quhen ata, që de facto është bregu perëndimor, apo që janë kolonët. Pra çfarë do të bëjnë, sepse nëse vazhdon kështu pas 50 vitesh, izraelitët nuk do kenë më problemin e armatimeve të Iranit apo dikujt tjetër, por do kenë problemin që është reduktuar numri i izraelitëve, është rritur numri i palestinezëve, nuk do mund të jetojnë dot në një shtet ku shumica është palestineze dhe komandon pakica, dhe rreziku është që të përfundojnë në detin me zë. Ndaj sot Netanyahu shtyn, sepse do të që t'i ndaj një herë për gjithmonë këto gjëra. Ndaj dhe një pjesë e izraelitëve thotë më mirë t'ia lëm shtetin sot palestinezëve. Kjo ka qenë teoria e Ariel Sharonit. Prandaj ai la Ariel Sharoni në 2002-shin, 2006-shin që tikte Gaza. Se ki parasysh që Gaza është 2 milionë gjysmë njerëz vetëm Gaza. 356 kilometra. Pra, në afat gjatë Izraeli, çfarë do të jetë? Do jetë një shtet demokratik që ka popullsi mikse atje, apo do jetë një shtet me apartheid ku ku pakica do komandoj shumicën? Ndaj presidenti Trump, ish presidenti Trump, donte ato marrëveshjet që bëri atëre me arabët, që të lidhte marrëveshjen me Arabinë Saudite dhe Izraelin, me Emiratet dhe Izraelin, me vendet arabe dhe Izraelin, që nga një anë të garantoj që një herë për gjithmonë Izraeli nuk do ketë armisi me arabët, por në anën tjetër dhe arabët duan diçka mbrapsht. Dhe unë, kjo është arsye pse them, që nuk është Irani problemi vërtet i Izraelit. Irani është nga pikpame ushtarake, por problemi vërtet i Izraelit është çfarë do bëjë Izraeli me krijimin e shtetit apo jo palestinez. Dhe unë mendoj që brenda këtij viti ne nuk do të kemi vetëm zgjedhje në Amerikë dhe zgjedhje në Evropë, por do kemi edhe zgjedhje të parakoshme në Izrael, sepse do jetë e vetmja mënyrë që politika izraelite të japi një rrugë dalje asaj rrugë ku ka hyrë dhe nuk po del dot për 6 muajsh. Se ndërkohë që flasim, ka akoma 150 pengje në Gaza. Pra po thuhet, kjo është zgjidhja që do t'i jepet çështës së asnjëherë në Izrael Palestinë nuk ka pasur në histori, pra flasim që nga lufta 67-s së sot, asnjëherë nuk ka pas zgjidhje të menjëhershme. Ka pas gjithmonë procese, ti hyn në një proces. Po. Pra, nëse do ketë janë progresiste apo regresive, se deri tani e kanë sjellë çështë regresive, regres total. Kjo është çështë gjykimi, domethënë gjykimin për disa progresive, për disa më të regresive. Historia e botës është histori luftash dhe është relative. Nga një anë mund të jetë regresive, nga një anë mund të jetë progresive. Çështja është a do ndahen këto gjëra? Pra, a do kemë palestinezët një shtet tyre? Dhe a do jenë të gatshëm izraelitët ta lejojnë një shtet palestinez? Dhe këtu ka ndikim të jashtëzakonshëm tre shtete. Po kjo do varet nga raporti i forcave. Po pikërisht, pra ka ndikim të jashtëzakonshëm tre shtete. Kush janë? Rusia, për shkak se Rusia ka një kontroll fort tek ruso-izraelitët brenda në territorin izraelit, që bëjnë gati 25% të elektoratit. Çfarë thuam? Po, ka shumë me rusët aty brenda. Ruso-izraelitët. Ruso-izraelitët kanë ata ruso-izraelitë që s'din izraelisht, flasin vetëm rusisht nëpër kibucë, nëpër fshat. Un takova një till kur po vija nga Malezi, e morën makinë dhe u habita në fakt kur tha që jam ruso-izraelite. Dhe dinte vetëm rusisht. Po se flasin anglisht dhe rusisht. Flasin në shtëpitë e tyre me njëri tjetrin aty. Shteti i dytë i rëndësishëm. Ai sigurisht ishte shërbimeve. Shteti i rëndësishëm, edhe kjo është hipotetike, ëh, por shteti i rëndësishëm i tjetër i rëndësishëm aty. I dytë. Ja Shabat. Pse? Sepse Izraeli është e vërtet që ajo që thash që nuk është i vetmi që Tel Avivi nuk pyet Washingtonin për vendimarrje. Po. Ama dhe pa Washingtonin, nuk mund t'i bëj këtë gjëra, sepse është garancia ushtarake. Po. Dhe treta dhe i treti që është më i rëndësishëm është shteti i Vatikanit. Pse? Me e fut kulla gjithmonë Vatikanit, që di e madhe, e fut elementeve e Vatikanit. A e diti që qeveria Hamasit ka dy ministra katolikë, dy ministra të krishterë, dhe që të krishterët e Izraelit, krishterët e brendshme të Izraelit, janë aleat me palestinezët. Se ka dhe deputet palestinez në Kneset, në parlamentin e Izraelit. Se Izraeli është demokratik, pra nuk është totalisht, po.
Pra, në përmjet kishës katolike, po? Në përmjet Vatikanit, varet dhe opinioni i Evropës në këtë raport. Pra nda Izraeli është shumë i kujdesëm. Dhe do t'a ilustroj. Në luftën e Siris, dy ambasada nuk u mbyllën kur në Damask. Ishte ambasada perëndimore, ambasada e Vatikanit dhe ambasada e Çekis. Nëse shkoni dhe shikoni historinë e themelimit të Izraelit, në 47-ën, shteti i parë që i dha Izraelit avion, pra David Ben-Gurion në 48-ën, nuk i jepte kush, as Franca, as Rusia, as Amerika, tje. Ka qenë Çekoslovakia. Po pse? Lobby hebre, në atë pjesë, në atë rajon të Evropës, në Çekinë, Austria, tje, vazhdon në shumë i fort, ndikimi është shumë i fort. Edhe sot? Edhe sot. Pra, ki parasysh që Izraelit i duhet një Rus, i duhet një Rusi në Siri, në mënyrë që Siria të mos kalojë në kontrollin iranian. E kuptova. Po fundin e telenovelës, mund të japësh një projekcion kulla që mos vdesim ignorant komplet. Ti do të na lesh pa fund, po erdhi fundi, na le pa fund gjithë pas. E vot, prandaj thashë mund ta thuash, nuk e thua. Vazhdon. Continued. To be continued. Continued. To be continued. Do të frëngjish ti bie. To be continued, domethënë. Do vazhdoj. Do vazhdoj. A? Do vazhdoj. A continue? Jeta vazhdon. La vi continue, po, është jeta vazhdon ajo. Mirë themi se la vi. Sa continue, sa continue. Ky e bën si Rama, thotë s'kemi parë gjë akoma. S'kemi parë gjë akoma. E, u kënaqet shumë me di. E jeni në zonë lir official me kullën tonë të madh, me gashin, me gupin, me muçën dhe me zonjën, ju rrit takim të mërkurën tjetër, deri atyre, ruani kokën toksor. Faturo me MCN Rapid.